Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, takohemi si çdo të premte së bashku, flasim pa protokoll për zhvillimet politike të fokusuara në Partinë Demokratike. Prej më shumë se 3 muajsh, pas një turi të gjatë takimesh në të gjithë vendit, të zotit Sali Berisha pasi u përjashtua nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike nga ana e kryetarit Basha, tashmë kemi mbritur në pikën kulmore në fakt të debatit të përplasjes mes Bashës dhe Berishës. Është një kuvend kombëtar i thirrur nesër nga delegatët nga ana e delegatëve të Partisë Demokratike pas thirrjes së zotit Berisha. Sigurisht është dhe kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike i datës 18 dhjetor i thirrur nga kryesia e Partisë Demokratike dhe kryetari Basha, një kuvend që është vendosur një javë më vonë sesa ky që pritet të zhvillohet. Pra jemi vetëm pak orë përpara kuvendit të thirrur nga ana e zotit Berisha, por në pasdite e sotme betejë ka qenë disi ndryshe, e fokusuar tek shifrat të deklaruara tashmë nga sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi për pjesëmarrjen e mbi 5200 delegatëve të kuvendit kombëtar në kuvendin e 18 dhjetorit. Çka një ditë më parë dhe gjatë këtyre ditëve zoti Berisha ka konfirmuar se do të jenë në kuvendin e 19 dhjetorit, pra nesër 5200 delegatë. Gjithë kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike ka mbi 7200 antar, se çfarë do të ndodhë, si do të zgjidhet kjo situatë, çfarë do të prodhojë paktën kuvendi i thirrur gjatë ditës së nesërme, jemi vetëm pak orë thash më lart, do ta diskutojmë mbrëmjen e sotme, por përpara se sa të prezantoj të ftuarit e mbrëmjes, ftoj të ndjekim një deklaratë të zotit Gazmend Bardhi në orët e pasdites për të komunikuar dhe për diskutuar me të ftuarit në studio. ...5.259 antarët kuvendit kombëtar, ose 69% e totalit të antarëve të kuvendit. Ndërko, gjatë kontakteve që strukturat e partisë kam patur me antarët e kuvendit kombëtar, duat bëjt transparencë të plot, 1.126 antarë të kuvendit kombëtar nuk kanë konfirmuar pjesëmarrjen në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, duke refuzuar pjesëmarrje në kuvendin e thirrur nga kryesia e partisë. Ndërkohë që janë në proces njoftimi, një pjesë për tyre raportohen se janë në emigracion, ndërkohë që në 11 deg të partisë, për shkak se kryetarët e degve nuk janë përfshirë në këtë proces, procesi i njoftimeve ka nisur më vonë dhe vijon me afat deri të mërkurën e javës që vjen. Ishte kjo deklarata e sekretarit përgjithshëm Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, referuar delegatëve që pritet të shkojnë në kuvendin e 18 dhjetorit, por në fakt nesër është një tjetër kuvend, a e thirrur nga delegatët e Partisë Demokratike, nga zoti Berisha, i cili edhe në foltore ka deklaruar që do të ketë ndryshime të statutit apo edhe të tjera vendime që lidhen edhe me fatin e kryetarit të Partisë Demokratike zotit Basha. Për të folur për këtë, çështje dhe sigurisht se çfarë prodhon 11 dhjetori, jemi me të ftuarit e mbrëmjes së sotme, me zotin Ferdinand Xhaferaj, deputet i Partisë Demokratike. Zoti Xhaferaj, faleminderit që vini sërish pa protokoll. Faleminderit për ftesën. 5259 antar të kuvendit kombëtar doli dhe u bën transparent dhe emrat e konfirmuar nga ana e zotit Bardhi gjatë pas ditës së sotme. 5200 delegat, thot zoti Berisha, do të jenë nesër në Erobenia në kuvendin e 11 dhjetorit. Betejë shifrash, po kthehet kjo betejë politike në fakt? Unë asnjëherë nuk kam dëshirë ta konceptoj si betejë brenda Partisë Demokratike, si betejë shifrash apo betejë të një lloji tjetër. Gjithmonë mendoj që mund të ekzistojnë hapësirat për kompromis. Nesër ka një aktivitet të thirrur nga zoti Berisha që mbështetësit e deri tanishëm të kësaj fryme e përcaktojnë si kuvend. Unë e përcaktoj si një nga aktivitetet më të mëdha, foltorja më e madhe që është organizuar deri tani, dhe thën këtë, mendoj që ekzistojnë hapësirat që me datën 18 të bëhet një kuvend gjithëpërfshirës dhe integrus, ku edhe shumë ide që kanë dalë në gjatë takimeve të foltorës, që mund ka dhe ide që qëndrojnë, ka dhe gjëra pozitive. Thash, ne nuk e kemi betejën me njëri tjetrin. Unë mendoj dhe në bazë të argumentave që unë kam, që është një aktivitet shumë i madh, më i madh që ka organizuar zoti Berisha deri më tani, organizohet nesër, sikurse po t'i referohemi statutit të Partisë Demokratike, ekzistojnë të gjithë argumentat
që me datën 18, atë vendim që ka marrë kryesia e PDSH-s, të integrohen të gjitha palët për të prodhuar të gjitha ndryshimet e domosdoshme për të mirën e PDSH-s. Ne betejën nuk e kemi, thashë edhe njëherë me kolegët janë në Folklore, ne betejën e kemi me Ramën, gjëja pozitive që ka sjell Foltoria ka të bëjë që i ka përcjell dhe njëherë të gjithë opinionit publik mesazhin që zhvillimet pozitive priten nga Partia Demokratike, me portale, me televizione, me që nga niveli mediatik të gjithë bëjmë dakord në kafe dhe kudo diskutohet për PD-n, edhe vizita që bëri ndihmës sekretari i jashtëm në Tiranë e filloi takimin parë që bëri kur kryesisht protokolli e kërkon që të fillojë takimi me qeverinë, e filloi me Partinë Demokratike, si rrallë ndonjëherë bëri deklaratë para Partisë Demokratike, përgatiti një ftesë zyrtare dhe shprehu që është një ftesë për drejtues në opozitës që tregon që edhe për partnerët perëndimor pritshmëria është tek Partia Demokratike. Të gjitha këto janë zhvillime pozitive dhe unë mendoj që duhet ekzistojë pozitiviteti që kemi të gjithë bashkë. Pra, këto zhvillime pozitive të edhe opinioni brendshëm dhe opinioni jashtëm integrohen tek Partia Demokratike dhe gjithmonë jam i mendimit pra betejën nuk e kemi me kolegët, jemi të shqetësuar. Jam plotësisht i bindur që edhe kolegët që marrin pjesë në aktivitetet e zotit Berisha janë të shqetësuar, jemi të gjithë në një familje të madhe politike, ku mund të janë hapësira që të gjendet një zgjidhje përbashkët. Mund të realizohet me 18 dhjetor? Mund të realizohet me 18, sepse statuti është që disiplinon gjërat. 18 s'ka shansë. Pra, ka pasur një grup delegatësh, 5200 që thotë zoti Berisha që i kanë firmosur për një kuvend. Në respekt të tyre është thirrur kuvendi, por mos të pasur debatet e brendshme që këta delegat janë për këtë apo janë për atë, janë mbledhur një grupim tjetër firmash që i deklaroi sot zoti Bardhi, firmat e delegatëve janë, firmat e delegatëve si delegatët që kanë firmosur në kuadrin e aktiviteteve të Foltorës dhe delegatët që kanë firmosur në bazë të aktivitetit që kuvendi që ka kërkuar linja zyrtare e PD-s, janë për një kuvend, kryesia e partisë cakton kuvendin, ka caktuar datën 18 dhe mendoj që të gjitha palët aktiviteti i nesër të bëhet, mirë është që bëhet, të gjitha palët mund të integrohen në kuvend në datën 18 tek kjo linja. Ledin Koka, një mbrëma. Faleminderit që jeni sërish në këtë emision. Gjafera e tha që 18 dhjetori është kuvendi i demokratëve, ndërkohë nesër është një foltore e madhe, në ndihmësi të foltoreve të organizuara nga zoti Berisha. Latë mundësin të hapur që ky kuvend të shtrihet të 18 dhjetori si një mundësi për t'i bashkuar demokratët. Po shiko, demokratët janë në drejtën e tyre që t'i lexojnë në mënyra të ndryshme, pra që ka një dasi, po themi kështu, brenda Partisë Demokratike, kjo nuk është, si më thonë, herezi të thuhet. Problemi është që ne që e shohim nga jashtë Partinë Demokratike, ne kemi diskutuar dhe do të hedhim një sy të asaj që ka ndodhur kohë pas kohë deri kur erdhëm ke kuvendi i 18 dhjetorit, siç thotë zoti Xhaferi, për mënyrën sepse erdhi kuvendi i 18 dhjetorit. Pati një, le themi, një skizëm në Partinë Demokratike në momentin kur zoti Basha vendosi ta ngri, po që më shtu, ta pezulloj zotin Berisha, sepse nuk e ka përjashtuar, timi korekt me të gjitha termat. Me pezullimin e zotit Berisha, që nuk u pranua zotit Berisha, u konsiderua pra si një ak, le themi, tratie, si që ka quajtur penkryetari, tratari, i marit penge, gjitha këto me radhë. Dhe në kuadër të këtij mos pajtimi, që nuk është i pari në Partinë Demokratike, zoti Xhafera i ka qenë dikur pjesë e një skizme po aq le të themi të madhe për shkak të mos pajtimit me kryetarin. Që solli më pas edhe Partinë Demokratike të reformuar, e cila më pas, kujtojmë, u rikthye sërish në Partinë Demokratike. Çollaku pra, dhe gjithë tjerë që ishin. Po them, unë nuk e shoh shumë heretike në kuptimin këtë çarin e madhe të Partisë Demokratike ose këtë debatin e madh. Shqyrë që po ndodh sepse në fakt ashtu siç ishte shndruar Partia Demokratike, besoj edhe ata që janë brenda e konfirmojnë këtë, ajo për mua ishte kthyer në një kënet të mirëfill politike, ku asnjëri prej kontributeve të zotrimeve të nderuar dhe intelektualëve, kapacitetet që ka pa fund Partia Demokratike, unë kam folur shumë për këte, nuk shkëlqente dot sepse mënyra e se si ishte ndërtuar, mënyra e one man show se si zoti Basha e ka drejtuar Partinë Demokratike, nga 2013 deri në 2021-shin, pra ishte le themi një shembull i keq për politikën, duke i referuar gjithmonë, duke marrë shembullin më të keq të mundshëm të kopjimit, po e them unë, të Partisë Socialiste, që është kryer në një parti ku nuk votohet më. Dhe po kështu ka ndodhur edhe në Partinë Demokratike. Pra, aty ka njerëz të cilët intelekti nuk u ave askush në diskutim. Një lider autoritar ishte dhe Berisha përpara 2013-të. Duhet ta pranojmë këtë, duhet të parë punës duhet të ndajmë se çfarë është autoritar dhe çfarë është autokrat. Autoriteti. Po them Berisha one man show. E parë punës në kohën e zotit Berisha votohej
Edhe unë këtë doja të thoja. Paktë në djenin time si gazetar që kam buluar të djathën që prej vitit 2008 e këtej, dhe që e njohë shumë i funksionin në kësaj partije, në Partinë Demokratike, kolegialiteti i vendimarjes nuk është vënë kur në diskutim. Dhe kolegialiteti i vendimarjes në erën bashkë nuk ka ekzistuar kur. Pra zoti, ne jemi dëshmitar se si Sali Berisha i mblithe dhe i publikon të listat në përpasi i kishte diskutuar me se cilet për grupeve të interesit, me zotin Bode, kujtoj ase kohë, me zotin Topalli, me nogën e tjere tjere. Kandidatet ka qenë vërtet. Si? Debati gjatë i kryesisë të përgjës në 2013. Pikërisht, pra debati dhe demokracia, pra i sa duhet ketë një parti, edhe me autoritetin e pa diskutuar zotin Berisha, nuk ka të krahasuar me mungesën e këtij lloji debati dhe kësaj lloji vendimarrje kolegjiale, se nuk mirë s'po ta heq votën, po vendimarrje kolegjiale ne e dimë që në Partinë Demokratike të Zotit Bashën nuk ka patur. Dhe dëshmitari jemi se si listat e 2017-s u çuan 5 minuta me vonesë, ndërkohë që askush nuk e dinte se kush ishte. Ku dëgjon? Ivi Kaso, Ivi Kaso ishte i dërguari për të çuar listën, çoi listën me idenë që kishte emrin brenda. Dhe kur patë nesërmen, rezultoi që emri i tij nuk ishte brenda në listë. Pra, çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them me këtë që gjithë ky debat ka të bëjë me shëndetin e Partisë Demokratike, që zoti Basha vendosi ta të mos e diskutojë në kuvendin që përmendet kaq shumë nga mbështesët e tij të korrikut, mos gabuar. Vendosi që gjërat janë shumë mirë, kemi humbur por ndërkohë kemi fituar dhe betejë vazhdon tani mbas katër humbjesh. Para se të prezantojmë ndryhyrjen e Xhaferit. Kjo nuk, po, ja ta mbaroj, ta mbaroj me çfarë. Nuk, domthon, kjo mënyrë, kjo funksionim në Partinë Demokratike nuk i shërben më Partisë Demokratike, nuk shërben më zotit Logu, as zotit Xhaferaj, aq më pak Indritit që janë mutues për të dhënë kontributin e tyre në Partinë Demokratike. Dhe unë mendoj që ky është debati i madh. Dhe çfarë bëri? Zoti Basha refuzoi ta bënte këtë hapje, ndërkohë që zoti Berisha propozoi pikërisht këtë hapje. Dhe për 3 muaj ne patëm një artikulim nga leadershipi aktual i Partisë Demokratike, duke thënë që nuk do ketë kuvend anti-amerikan. Dhe çfarë ndodhi? U thirr një kuvend alternativ ai 18 dhjetorit, të cilin nuk po e diskutoj është apo s'është legjitim, duke vënë si preambull të formularit në cilën ka firmosur disa prej antarëve të Partisë Demokratike, pikërisht faktin, hajde të diskutojmë për atë se çfarë ka ndodhur në Partinë Demokratike pas vendimit të Dash për përjashtimin e zotit Berisha. Po deri dia, po diskutonim që vendimet e Shtetit Bashkuar të Amerikës nuk diskutohen në Partinë Demokratike. Si ka mundësi që kur erdhi si më thon veza aty, po pse nuk po pëlqej që po them. Po le ta mbaroj një sekondë dhe pastaj jepë çfarë do të thënë. Në monologo. S'është monolog fare, po të bëj një preambull, po të bëj. Po të bëj një, po le ta mbaroj këtë argument sepse nuk do të kthehem këtë argumenti, sepse është shumë problem kjo. Kjo është jepja Xhaferit. Po kjo që po them unë, zot Xhaferi mund ta ketë më të plot përgjigjen. Dhe ajo që duhet të them është që unë mendoj që duhet ishte gjetur po një rrugë e mesme për të gjitha palët. Dhe zakonisht kur ka një konflikt, prezumohet që kryetari e bëhet më zemërgjër dhe e zgjidh dhe ofron zgjidhjen. E kundërta është vërtet, ne vumre që zoti Basha i mbylli veshët, e mbylli arsyen dhe nuk dëgjoi atë që unë mendoj që është shumica e bazës demokrate që kanë votuar dhe për zotin Basha, po doni në korrik, por që ai të ishte prap kryetar. Po këtu kemi një problem. Dhe unë këtë problem besoj ta diskutojmë vazhdim. Xhaferi, kishit një replikë në lidhje me këto që sapo do të thoja që jo, nuk e thash ne replikat e debatit nuk e kemi me njëri tjetrin. Diskutim. Ledi është një gazetar në një media të djathtë që deri diku kontribon që parimet e Partisë Demokratike të bëhen sunduese në opinionin publik, pra nuk e kam debatin. Doja t'i thoja Bledit që në qershor të 2017-s në gazetën shqiptare un kam bërë një shkrim editorial që po të futesh në Google të klikosh pse Berisha nuk duhet hesht, kështu titullohet shkrimi, dhe jap 5 apo 6 arsye për shumë nga kritikat që i përmendët dhe ju, dhe i kërkoja zotit Berisha si njeriu lider historik i Partisë Demokratike, më me eksperiencë, më me kontribute, që për këto probleme duhet reagoj. Nuk reagoj. Ishte një moment tjetër shumë i rëndësishëm, mbas 25 prillit, kur partia doli nga zgjedhjet, dhe kishte teza nga më të ndryshme që artikuloheshin nga personalitet e brenda të Partisë Demokratike. Rezultantja u krijua drejt mendimit politik që ishte maskarad zgjedhore dhe partia duhet orientohet drejt çmontimit dhe kishte me 10-13 fakte drejt maskaradës zgjedhore. Ky ishte një moment shumë i rëndësishëm ku për zotin Berisha si lider historik i partisë, drejtues i padiskutueshëm në 3 dekada, kryeministri dhe presidenti nominuar nga kjo parti thonte 1 minutë jam plotësisht dakord me maskaradën zgjedhore, por, dhe ky është një por i madh, kemi edhe këto probleme. Unë mbështet hapja garës në PD,
dolën katër kandidatë, quan përfaqësuesit e tyre dhe u mbyllë me një anëtar një votë rikonfirmimi i zotit Basha mes kritikave që paraqitën edhe Kadilli, edhe Harxhi, edhe Agron Sherej, një politikan i ri këy me perspektivë në Partinë Demokratike dhe u futu një proces, u ngrit një komision hetimor për të çmontuar masakrën zgjedhore. Erdi vendimi i departamentit të shtetit dhe unë shikoj që ajo që paraqit i zoti Basha, një nga vendimet më të vështira, një nga vendimet jo të leta, duke thënë që kemi marrë vendimin për ta pezulluar, por zoti Berisha ka këto kontribute, ka krijuar një hipotek pozitive që ne kudo ku përballemi me socialistët, është kjo hipotek që na bën të ndihemi krenar, se nëse 5 gjëra të mira janë bërë në Shqipëri në këto 30 vite, të 5 ato gjëra të mira mbajnë etiketën e kontributit të Partisë Demokratike. Pra, ky ishte momenti kur Berisha duhet të ndërhynte. U mor vendimi pezullimit, u shpjeguan shkaqjet dhe nuk kishte zgjidhje tjetër. Ajo që tha se vënë sëndimë sekretari i departamentit shtetit sot, deri diku ishte në koezion për të justifikuar sinqeritetin që ka pasur zoti Basha kur tha pse e mora këtë vendim. Po të shikojmë, ne do kemi mundësi ndoshta të shikojmë shumë pika të deklaratës. Pra unë shikoj gjithmonë që nuk ka qenë një vendim i lehtë, nuk jemi fare të kënaqur për këtë vendim, po ishte një nga zgjidhjet pezullimi ju e tha shumë drejt. Pezullim i përkohshëm. Berisha është antari i Këshillit Kombëtar të PD-s, është një vendim pezullim i përkohshëm që asnjëri nga ne nuk e si në të gjitha rrymat që ekzistojnë sot brenda Partisë Demokratike, nuk është i kënaqur. E kuptoj. Mund të vetëm një ndërhyrje, Besar, nëse. Shumë shkurt, Besar. Meqë jemi këtu. Kjo është vërtet që Berisha, si më thonë, e bëri reagim mbas 9 shtatorit kur zoti Basha e shpalli, si më thonë, e pezulloi nga Partia Demokratike. Por vendimi nuk është marrë në 9 shtator. Domthonë ka pasur dy qëndrime, siç diskutohet qëndrimi alternativ i zotit Berisha, ka dhe një qëndrim të zotit Basha, që në 17 maj, në 18 maj mos gabojmë, kur ka bërë reagimin e parë, që ishte sinkron, 20 maj, në sinkron me atë që mbajti dhe zoti Berisha, që unë do ta padis zotin Blinken për shpifje të tjera dhe do ta zgjidhë çështën gjykat Partia Demokratike nuk duhet përfshihet në këtë, të njëjtën qëndrim mbajti zoti Basha deri në 20 korrik mos gabojmë, kur zhvilluan zgjedhjet në Partinë Demokratike. Sa mbaroi dhe ku vëmë. Ndodhi dhe përqafimi i madh. Dhe është vendim shumë i vështirë që kalon me luhatit e veta, nuk është vendim i lehtë. Kjo të një është vendim vështirë. U mendoj që nga tjetër është një vendim hilacak, është një qëndrim hilacak, sepse nëse zoti Basha do të kishte vedien që prania e zotit Berisha dhe shpalla e tij non grata ishte një dëm i madh për Partinë Demokratike, këtë nuk mund ta merrte, mund ta merrte mi shpinë derisa të kalonte lumin e rizjedhjes dhe pastaj vendim i lacak, ndoshta këtu pastaj mund të merrte terren, ndoshta kjo lexuar nga demokratët. Po sot të gjitha ato që tha ndihmë sekretari konfirmojnë që nuk ka qenë vendim i lacak. Pra ka një koezion midis qendrimit, pra ai nuk tha që është një vendim i Sorosit, bile e çmontoi akuzën e Sorosit. Tjetër për ndërhyrjet që bëhet. Do ta diskutojmë pjesën e dytë, pjesën e pastaj janë mbështetës të zotit Berisha, po që mbështesin lëvizjen e zotit Berisha si një nevojë për demokratizimin e Partisë Demokratike, nevojë e cila nga zoti Basha nuk u orientuar në mënyrë të tillë dhe prapë nuk është orientuar në mënyrë të sinqertë në kuvendin 18 orë, sepse çfarë i thotë? Ndërkohë që zoti Berisha propozon nisma konkrete për rishikimin e statutit, që kërkon rikthimin e një antar një vot, vendosin amendamentit që kur kryetari humbet zgjedhjet largohet etj. Zoti Basha çfarë i thotë në 18 dhjetor demokratëve? Hajde diskutojmë. Çto thotë kjo, hajde të diskutojmë. Faleminderit që vini. Kjo është e ndershme. Në të emision antar i Këshillit Kombëtar dhe dua ta marrim fjalën aty ku e la Bled Koka, dy kuvende, të lutem shumë na sqaro edhe juridikisht. Kemi 5200 vota delegatësh, firma delegatësh që shkojnë nesër në kuvendin e Partisë Demokratike të thirrur nga delegatët dhe 5259 që tha sot Gazmend Bardhi. Lutem na sqaro një herë çfarë është kjo përplasje shifrash dhe si konkludohet. Një mbrëmje zonë Andreu, përndet për ftesën. Jam paka shumë në të njëjtën linjë me zotin Gjaferaj. Nesër, Partia Demokratike nuk ka kuvend. Kuvendi i Partisë Demokratike është me datë 18 dhjetor. Nesër është finalizimi i aksionit politik të zotit Berisha, pra finalizimi i foltores.
ashtu siç nuk bi dakord dhe me zotin Koka, një aksion apo një lëvizje brenda një partie politike nuk mund ta trajtojmë si krizë brenda Partisë Demokratike. Qofse ka mendime ndryshe. Është krizë, ne kemi parë akuza, kundër akuzat pafund me mes dy bashkëpunëtorëve shumë politik. Sot pam një realitet komplet tjetër, prezentuar nga institucionet e Partisë Demokratike. Sa i përket vlefshmërisë, kam përshtypjen që çështja e kam bivendosje, mendoni se kam bivendosje? Jo, absolutisht jo. Deri tani, nëse do shohim rrjedhën në aspektin kronologjik se si u thirr dhe si po mbahet ky kuvend, po veprohet me procedura ekstra statutore, pa parashikuara në statut. Po veprohet me institucione paralele. Paktën nga përcaktimin që i bëjnë zonjës Garo, e prezentohet si drejtoresh e komunikimit për foltore. Pra ka ngritur një institucion. Se ku i ka zyrat, se si funksionon, kush e si organizohet. Pra janë institucione paralele. Sa i përket pjesës së mbledhjes, vetëm Floriana është për institucioni paralele. Pak, jo, te media juaj e kam vurë këtë. Te media juaj e kam vurë këtë. Dakor. Drejtoresh për komunikimin, ose Floriana institucion paralel pastaj. Jo, keni dhënë pozicion, keni dhënë pozicion rrezik në aty strukturën, në aty strukturën e kësaj drejtorie. Dakor. Me prezencën që ka, do të thon shumë kritere. Rreziku mall. Okej, këtu të mos ta kemi. Ruani po tregoni rrafë se Floriana është gati detyrë. Drejtoresh që është lënë detyrë. Drejtoresh komunikimi. Detyrë që është për komunikimin, po. Drejtoresh komunikimi. Nëse domethënë na prezanton strukturën. Edhe një organizatë ka një drejtoresh komunikimi, s'u e thon, po. Jo, nuk është një organizatë, është një proces që ka nevojë për. Një organizatë, po them edhe disa është një proces zëvendësia foltorës, dakord. Drejtoresh komunikimi, pra kur thu drejtoresh kam parasysh një strukturë. Pra i shkoj linjës, i shkoj logjikës që po veprohet me institucione paralele. Nëse do i referohemi statutit, nuk duhet ta bëj shumë procedural, po është e vërtetë. Delegatët mund të thrasin kuvendin, por deri në pikën që mblidhen firmat dhe firmat të gjitha në blok dorëzohen pranë partisë, pranë institucionit, pranë sekretariateve. Pra këto nocionet vetë mblidhem, vetë numroj, vetë konfirmoj, vetë shpallem, do janë nocione që nuk i gjen. Pra ju thoni që nuk ka transparencë në gjithë këtë proces që janë mbledhur firmat, delegatët. Transparenca vetëm ishte dorëzimi me shfaqje në zyrën e Zotit Paloka dhe një prezantim e emrave që dikush doli e dhe i prezantoi. Okej, okay. Firmën. Drejt Hoxha, më mbrëmë. Zoti Paloka, faleminderit që jeni struktur dhe këy paralele. Kryetari Këshillit Kombëtar i Demokratisë. Pyetjen e kam për Hoxhën. A që përmendet vetëm dy herë në statutin e Partisë Demokratike? Mënyra si zgjidhet dhe kur zgjidhet? Ne kërkuam Partinë Demokratike ose kërkuam më sakt një drejtuesi protokolli, një zyrë protokolli që nuk kishte, ndërkohë që antari i Këshillit Partisë po përdorën protokollin partisë. Si ka emrin? Tikë se un kam listën e pandjesave. Si e ka emrin? Ktu do kam zgjidhur. Jo. Ajo mos e gatro vetë, mos e gatro vetë, sepse nuk duhet të hyjmë, nuk duhet të hyjmë fare emrave. E kupton se pse si në ato përgjithësinë, ne është ato 5200 emra që ka paraqitur zoti Berisha, në mënyrë të padiskutueshme janë qindra e qindra antar të Partisë Demokratike dhe delegatë, qindra më të gjitha antar partisë demokratike. Edhe nëse del një emër që nuk është, aty përgjithsisht janë antar të delegatë të Partisë Demokratike. Un emrat e lexuar. Pra nuk duhet bërë emrat e lexuar publikisht. Nuk ka të bëjë me këtë, ka të bëjë me faktin që po, edhe në foltore janë kontingjente të PD-s me kontributën PD-s që marrin Partisë Demokratike. Thuaj kontingjente janë, domethënë ka dhe socialista brenda, se kjo është konotacioni. Emrat janë lexuar të gjithë një për një tek zyrat e Partisë Demokratike. Nuk kam parë në një deklaratë Partisë Demokratike që emrat e lexuar sikur qoftë njëri prej tyre të jetë mos jetë antar i Partisë Demokratike, dashur pa pak delegat një delegat të firmos duhet të dëgjuar. Emrat që u lexuan nga të gjitha janë jo, lexohet jo, u lexuan 259 emra u lexuan delegatë. U lexuan dhe antarët. Antarët do ndalen pa herë. Ty po të fillojmë një pjesë. A ka strukturë paralele Indrit? A shuhet? Kush është problemi? Strukturë paralele në PD. Do mund të kem një gjë për atë organizuar Berisha. Gjatë e minimum për çështjen e krizës politike që ka pllakosur në Partinë Demokratike. Po t'i kthehemi disa vite më pas, në vitin 2014, në fund nëntorit 2014, është bërë një protest shumë e madhe e Partisë Demokratike, e cila nisi si një revolt ndaj arrestimeve të shumta, aq shumë arrestime sa Enver Hoxha nuk i kishte bërë,
për mos pagesën e energjisë elektrike. Po, mbaj mendoj ka qenë vërtet. Katër ditë pas kësaj proteste në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë, Edi Rama ka thënë një fjali. Do t'i jap mundësinë PD-s të rilindi. Dhe 6 ditë mbas kësaj. Është deklarata politike e besoi drejt. 6 ditë mbas kësaj, në zyrën e kryetarit të partisë, me staf dhe me delegacion, vjen George Soros. Këtu nisi shkatrimi i Partisë Demokratike. Këtu nisi rilindja, po thoni? Po, nisi shkatrimi dhe rilindja e Partisë Demokratike. Pse? Po të kthehemi dhe të shikojmë dhe të krahasojmë kryesia e Partisë Demokratike që drejtohej nga Zoti Berisha me kryesia dhe ekipi i ri që ndërtoi Zoti Basha. U zgjodhën disa njerëz, shumica ishin teknik, mund të jenë teknicien shumë të mirë dhe të aftë në fushat e tyre, por nuk ishin njerëz politik. Çfarë ndodhi mbas 2014-s? U shuan protestat e opozitës shqiptare. E vetmja protest 2013, 2000 bën protesta në këto vite, po ja ti them unë. Ti them unë 2014 deri në ndërtimin e çadrës ka qenë vetëm një protestë, protesta blinte gaz, protesta e bunkerit. Prit, prit, se do dalim tek e gazi. Ka qenë vetëm protesta. Do të gjithë bashkë ka qenë vetëm protesta e bunkerit para se të ngrihej çadra e pamshit. Ju jam ndaluar nga policia në atë kohë. Ju jam ndaluar, por unë jam akoma sot në seancë gjyqësore për se kam protestuar kundër simboleve të komunizmit. Mbajmën, prandaj vazhdoj, kam jam rast unikal që kam 6 vite që ende në gjykatave të Shqipërisë. Heq dera? Dhe, vim në 2017-ën, çfarë ndodhi në 2017-ën? U thriti gjithë populli opozitar dhe demokratët dhe u ngrit një çadër në mes të bulevardit. Çadra e famshme konkludoi me një marrëveshje në një ditë të shënuar si 17 maj. Dy persona ulen rrin 8 orë me njëri tjetrin dhe askush nuk di asgjë se çfarë kanë folur këta të dy dhe çfarë marrëveshje për çfarë prodhoi kjo marrëveshje. Konkludua me 18 maj mos ta pas mesnatë. U ngjiz me 17 dhe konkludoi me 18 dhe produkti i konkludimit ishte zotëria që është sot sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, që në CV-n e tij politike më të lartë ka të qenit ish ministri Edi Ramës. Teknik, po. Teknik. Ka në një dekret në kushtetut që e ndam aktiv, pasiv, teknik, apo... Ministrë teknik, pra, ka në Shqipëri, edhe kalimtare dhe Shqipëri. Asë një lojë kompetencët kufizuar nuk ka pas si ministrë drejtësie. Ta siguroj këtë pjesë. Pra, ka pas kompetencët plot. Atëherë ishin dakord të gjithë. U bë lista. E Partisë Demokratike. U vra memoria historike e Partisë Demokratike. Unë thorë në prit dhe u pushkatua. Çfarë ndodh? U hoqën simbolet e Partisë Demokratike. Republika Re. Po, simbolet tona i mori Edi Rama në fushat me dy gishta, dilte dhe bënte fushat. Sepse ishte numri 2. Me simbolet po, Partisë Demokratike. Zoti Basha prezantoi, po pra, Zoti Basha prezantoi 86 kandidat. Lista e deputetëve të Partisë Demokratike ka mbetur 10 ditë e bllokuar në KQZ. E dini pse? Nuk pranonte njëri të futeshë në listë dhe të ishte kandidati i Partisë Demokratike. Dhe me një vendim të kryesisë së FRPD-s është pranuar të çohet nga kryetari i FRPD-s Zoti Kolliçi një listë nga FRPD-ja për të mbushur vendet plotësuese që të legjitimohej në KQZ lista e Partisë Demokratike. Po 190. U fut gjithë forumi sepse nuk 194. E pranonte KQZ-ja me 86. Okay. Dolën bën fushat. Morëm rezultatin më të dobët historik. Mbas kësaj të mbaroi, nuk pati analizë, nuk pati zgjedhje me një proces të deformuar. Vim 4 vitet e fundit. Absolutisht, unë kam qenë një ndër njerëzit që e kam mbështetur ndjekjen e mandatit. Shkojmë se është ajo shumë afër nesër, shumë afër nesër. Është shumë afër, po e nesër ka sjell, është prodhimi këtyre 8 viteve në Partinë Demokratike. Sepse dhe në 2017 kishte disa foltore që u quan kundra Zotit Basha dhe donin demokratizimin e partisë, donin ndryshime të statut, por nuk patën këtë mbështetje që ka sot Zoti Berisha në Partinë Demokratike. Absolutisht vendimi për ndjekjen e mandateve ka qenë nga vendimet më të mira të Partisë Demokratike dhe unë e mbroj këtë gjë në momentin që është marrë ai lloj vendimi. Por ajo që unë nuk pranoj është mosfutja në zgjedhjet lokale. E dini pse? Sepse vendimi i mandateve kaloi në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike dhe vendimi për mos hyrë në zgjedhje ishte vendim personal i Zotit Basha. Nuk kishte mbledhje të Këshillit Kombëtar dhe nuk u vendos në Këshillin Kombëtar për mos hyrë në zgjedhje. I humbi dhe këto zgjedhje. Po Basha. 25 prillin. 25 prillin. Qa bërin pas 25 prillit? Për pezulloj Sali Berishën, nesër ka kuvend kombëtar Partia Demokratike. Po të veri pra Zoti Basha, sepse 5200 delegat,
akumulimi i krizës së gjithë këtyre viteve, duke i shtuar dhe përjashtimin e Zotit Berisha, bëri që antarët e kuvendit Partisë Demokratike të marrin në dorë fatet e Partisë Demokratike. Pra i bie që një kuvend i cili të përcaktoi rregullat të qarta brenda Partisë Demokratike. Çfarë kërkon kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike? Kërkon meritokracinë. Është dhe Gazmen Bardhi nën të gjysëm që është në deklaratë për media. E ka përsyrin, thimin, që da di shkela. Thimin e primareve, po do dalim ke kuvendin, pra se pa e me letë për kuvendin. Po për kuvendin, pra, po i bëm një analizë të 12 ditëve të fundit. Po do të analizën, pra se kemi një qështë nese. Kemi gjithë të ko që i kalujem pa analizë edhe shkojmë vetëm ke dita finale. Po shkërë në gjitha foltore dhe në gjitha deklaratët publike, Zoti Berisha, dhe tuaj edhe gjithë demokratët që janë në të takime. Po dojtë bërë se dojtë ngulitur në kokën e demokratëve mirë, se që shkojmë konkretisht se çfarë ka nesër në kuvend. Shumë shkurt, në mënyrë të padiskutueshme, shumë gjëra që tha Indriti qëndrojnë që cilësia e analizës, mënyra e analizës apo gabimi në shkollën ka ndodhur. Shumë mirë që u ashtu. Po të dalim tek logjika e Sorosit. Po të futemi në Google, sepse unë jam gjithmonë argument oriented. Dhe kur më vjen argument përballë që duhet ta pranoj, do ta pranoj. Po të klikosh për çiftin binom Berisha Soros, Google i do t'japi që në forumin e Davosit Berisha shprehet për Sorosin, ky individ ka kontribute për forcimin e demokracisë në Shqipëri. Megjithatë Berisha ka thënë që edhe Soros do të shtatë në ngrana tani Shqipëri. Tani ka thënë tani çfarë ndodhi dje. Dhe po flasim për zëvend sekretarin ndihmës sekretarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai është pyetur drejt për drejt sot dje. Disa këtu thonë që është skeme Sorosit, shpallja në ngrada dhe miqve të tij përfshi Edi Ramën dhe ambasadorin tuaj këtu. Dhe ai përgjigjet. Pra thonë i thot gazetarit që George Soros për sponsorizon këtë televizje. A i përgjigjet absolutisht nuk është ky rasti, kjo është absolutisht e gabuar. Në përgjigje që vjen nga ndihma sekretari. Po sikur të ishte rasti. Unë po them çfarë ka thënë. Çfarë ka thënë? Dalim tek tjetra, unë e quaj argument, ju nuk e quani argument. Dalim tek tjetra, tek djegja e mandateve, tek djegja e mandateve, dhe tek bojkotimi i zgjedhjeve lokale. Dy ngjarje kryesore. Unë jam nga ata që nuk shëndet me këtë dhaja. Unë jam nga ata që besoj fort. Jam në dy Sorosi, ke lutem ta mbaroj logjikën. Dhe dy ngjarje të tjera që janë momente kyçe që kanë pasur një ndikim në Partinë Demokratike, gjegja e mandateve dhe bojkotimi i zgjedhjeve lokale. Unë jam nga ata që mendoj, mund ta kem gabim, po mendoj që si unë mendojnë shumë edhe nga opinioni publik dhe nga antarësia PD-s, që qofse Berisha do të ditë një konferencë shtypi, një ditë para se Basha të merrte vendimin e djegjes mandateve dhe do të thonte kjo është një rrugë e gabuar, dhe nisur nga eksperienca ime do ketë pasoja për PD-n, mendoj që do kishte influencë. Po kështu unë mendoj që në qofse Berisha do thonte për bojkotin e zgjedhjeve lokale, që kjo është një rrugë pa krye, që e lë PD-n pas një pushtet, do kishte influencë. Mirë, pra partia ka kryetar. Ajo që e vendosë, unë po them çfarë mendoj unë. Dakor. Pra, ajo që e vendosë të gjithë lëvizjen e Berishës në një bazament të lëkundshëm, po, Zoti Basha e tha në një intervistë para disa ditësh që ka pasur një influencë të padiskutueshme në vendimarrjen time. Ishte mirë apo ishte gabim, është tjetër gjë që thotë se ajo lloj gjëje ndodh, ka ndodhur në 8 vite të shtit. Dhe ta them unë konkretisht, a doli para 10 ditësh sekretari i përgjithshëm, ne mund të marrim të kundërtën, por është i autorizuar. Por Gabriel Escobar konfirmoi të gjitha vendimet. Pra ajo që e vendos lëvizjen në një bazament të lëkundshëm parimor, ka të bëjë me faktin që megjithëse kemi pasur shumë momente që kanë pasur një impakt dhe pasoja për Partinë Demokratike, Berisha e bëri gjën dhe doli haptas kundër Bashës kur vjen një vendim që e pëzullon atë, një vendim i imponuar që thash të gjithë jemi të pakënaqur për atë vendim, që kur vjen një vendim i imponuar që sot u tha që nuk ishte as nga George Sorosi. Që sot e tha që nuk ishte një vendim politik, po tha që ishte një vendim institucional që bënd të bashkë 4 institucione të rëndësishme. Pra, sot Escobar tha që ishte departamenti, sepse ishte vendimi më me pak kosto për PD-n, sepse ishte vendimi, të gjitha vendimet kishin kosto, ishte vendimi që na bënd të gjithve të mos ndihemi mirë, po ishte vendimi më me pak kosto. Ju e besoni që Sagi Berisha është i korruptuar dhe ka minuar demokracinë këtë vënd? Unë ta them unë ajo që unë besoj. Unë e beson ose jo. Unë me pjesë e kabinetit Zoti Berisha. Unë si bashkëpunëtor i Zotit Berisha besoj që në listën e politikanëve shqiptar
Berisha me drit hijet e veta, sepse nuk është një politikan që i ka të gjitha suksese. Ka suksese dhe gabimet e tij. Shumë nga ato i ka pranuar, një gabim që i ka pranuar publikisht ishte tolerimi i firmave piramidale që pati pasoja shumë të rënda për Shqipërinë. Pra, me gabimet edhe me sukseset e veta, nuk duhet të ishte ky në radhën e politikanëve që duhet të ishin shpallur në radhë. Vendimi po ka kërkuar falje që po jo shpallë në gradë. Jo, po nuk po them për firma. Un po them që Berisha në kompleksin e vet më pyeti, është Berisha ka sukseset, ka dhe gabimet e tij në historinë e tij 30 vjeçare politike. Ka drithiet e veta dhe duke qenë se ka sukseset dhe gabimet, un nuk e klasifikoj. Për mua janë ja 50 politikanë Partisë Socialiste që duhen shpallur në grada, pastaj duhet vi rradha tek Sali Berisha. Okay, ke fjalën pas reklamave, s'kam ç'a bëj. Është koha e publicitetit. Rikthehemi sërish në studio, sigurisht diskutimi i vijon për zhvillimet në Kampin Blu, ku nesër janë është thirrur kuvendi kombëtar nga delegatët e Partisë Demokratike, janë mbi 5200 delegatë që deklarojnë paktën nga ana Zot Berisha që do të jetë nesër përveç militantëve, mbështetëse të kësaj force politike. Por dua ta sqaroj edhe këtë pjesë të fundit për të mos shkuar më aq larg me SBA-n për sa i përket Sorosit të Bledian, deklaratën e Zotit të Ferraj. Figura e Zotit Soros nuk është komentuar si pranie e keqe, po themi kështu, unë e besoj fort të paktën në Shqipëri, se kur shikoj njerëzit që ka sponsorizuar Soros, sidomos janë në krahun e rilindjes dhe që qeverisin sot Shqipërinë, ata ndjekin të gjallë parin. Po ndjekin se kam merak çfarë do thotë për syrin. Okej. Ndjekim deklaratën e sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike. Për thirrur kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike. Ku çdo demokrat, çdo antar i kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike do duhet të marr pjesë për të diskutuar gjithë bashku si një familje e madhe çdo problematik që cili do prej antarëve gjykon që ekziston në Partinë Demokratike. Unë dua fillimisht përpara se të ndjekim një material dhe më pas t'ju informojmë mbi ecurinë e procesit të organizimit kuvendit të datës 18, të falenderoj çdo kryetar të degëve të Partisë Demokratike që janë sot me mua në këtë komunikim publik për përgjegjësinë e lartë të treguar gjatë gjithë këtij procesi, për komunikimin intensiv që kam patur me strukturat e partisë dhe me anëtarët e kuvendit kombëtar gjatë gjithë kësaj periudhe, dhe me ndjekjen me përgjegjësi të lartë në raport me çdo demokrat të procesit të informimit dhe konfirmimit të pjesëmarrjes në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike të datës 18. Siç thash, edhe pse kryesia e partisë vendosi thirrjen e kuvendit kombëtar, u shpall fillimisht jo legjitime dhe u bë thirrje antarëve të kuvendit kombëtar të mos marrin pjesë në kuvendin e tyre kombëtar, në kuvendin kombëtar të demokratëve në datën 18. Dua shkurtimisht të shohim deklaratën, që është një retorikë përçarëse e demokratëve, dhe më pas do t'ju informoj. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë, në momentin që deklarata e Zotit Bardhi të jetë live, nga Selia PD-s do ta transmetojmë edhe në emision. Bledi? E kishim fjalën tek George Soros, atëherë tek George Soros, domthonë ka me Zotin Basha siç pretendon. Zoti, e parë punës. Domthonë Zoti Basha është nga ata njerëz, ti themi të gjitha, që e pritin 2014 në një takim që kurrë ç'është vërtet nuk u bë publik tamam se për çfarë ishte qëllimi, por që gjithsesi Zoti Soros e bëri atë takim. Më mend Zotin Basha. Atëherë kujtoj dhe takimin e Davosit ku ishte Berisha. Ka patur takimin e Davosit, por Zoti Berisha dhe domthonë hostiliteti ose armiqësia me Zotin Berisha dhe Zotit Soros është pa që njohur sa ç'është ajo me Zotit Soros dhe Zotit Orban, po kjo është çështje tjetër. Edhe Zoti Basha në 2017 mbaj mend në një nga fjalimet e tij në çadër e sulmoi fort Zotin Soros, por mbaj mend që ky reagim i Zotit Basha erdhi si pasojë e presionit publik që vinte gjithnjë në rritje, që thoshin që Basha nuk e përmend Soros, nuk e përmend Sorosin. Edhe në moment sektuar bëri një përmendje nga ato që George Soros i ka kapur drejtsinë e tij etj. Tani për sa i takon atyre që thonë që George Sorosi për sa i takon atyre që thonë që George Sorosi nuk ndikon në vendimarrjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Janë publike dokumentat e WikiLeaks, me qira fjala sot ishte
ishte miratuar dhe ekstradimi Julian Assange në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kur George Soros i dërgon të sekretare së shtetit të sakoa zonjë Hillary Clinton, që është dashi vetë në atë kohë, rrugëzide se si do të zgjidhet kriza mbaj mend e hap kutitë të largohet të kryer nga Partia Socialiste dhe i thoshte do të çosh Miroslav Lajçakun të negocioj, do i afrohet kjo, do i afrohet ajo. Pra ju po thoni që Escobar nuk ka thënë të vërtetën? Unë nuk po them që Escobar nuk ka thënë të vërtetën. Unë po them që më shumë për ndikimin e Soros, më shumë se në departament në shtet, në më shumë se një rast, në më shumë se një rast, le të themi të dhënat dhe reagimet që kanë ardhur nga departamenti i shtetit të pyetur nga mediat shqiptare, por jo vetëm, kanë qenë që informacionet për zotin Berisha janë administruar nga mediat në Shqipëri dhe kush janë mediat që sulmojnë Sali Berishën, ne e dim fare mirë se me Besartin, me zotin Xhaferi dhe me Indritin i kemi diskutuar dhe kemi sulmuar në thonjës dhe i kemi kritikuar ashpër pafund dhe se kush janë shoqëritë civile që veprojnë në Shqipëri dhe me paratë kujt më sponsorizojnë, që ishte përgjigje e dashur gazetën sot, ne e dim fare mirë se kush janë. Pra është e pamundur sot që ti ta shmangësh retorikën vendikimin e zotit Soros nga vendimarrja e zotit Blinken, që në diënin time gjithashtu e ëma e zotit Blinken, zonja Vera Blinken, është një nga bashkthemeluesit e fondacionit Soros në shtetet bashkuara të Amerikës. Pra unë e besoj atë që thot zoti Berisha, duke referuar fakteve që unë kam lexuar dhe Universiteti i Bukarit ka emrin e prindeve të Blinken. Pra ka më shumë se një rast që tregon që le të themi që zoti Soros ka, unë besoj që ka ndikuar dhe mendoj që fort që zoti Berisha është bërë mish për top, vetëm për shkak të një qëndrimi publik, që është ai për mos ndarjen e kufirit të Kosovës, gjë për cilin unë akuzoj sot publikisht zotin Lulzi Basha, që nuk ka thënë asgjë për 2 vite për çështjen e ndarjes së Kosovës dhe aq më tepër dhe aq më pak për një nga projektet më ogurzeza që po rrotullohet sërish të Ballkanit, që është Open Balkans. Dekrata vetëm e zotit Basha dhe të dalë të ma kundërshtoj dikush tjetër, ka qenë ditën kur bë Open Balkans në Shkup dhe ka thënë, i ftoi ata njerëz që mos të bëjnë foto, por të bëjnë pun. Pra, kjo është e vërteta. Territorial Kosovë, jo më larg se dje, Basha në teza për bashkimit, mbajti qëndrimin zyrtar në lidhje me integritetin. Se ka mbajtur momentin e durr, në kohën e durr, thotë koka. Betejën e ka bërë Sali Berisha. Unë do të thotë se për këtë pjesë të Sorosit në emisionin e zotit Peka, fakt në syr.net, ka mbajtur një qëndrim tillë në lidhje me raportet e tij me ka sqaruar proporcione se si është zgjuar me atë. Unë nuk e fajsoj për shkollimin profesor sepse gjithë e ka kanë diçka drejtë dhe do besojmë ndjes Xhaferi ndjes. Qofse do besojmë këtë legjendën urbane që George Soros ka kapur presidentin SBA-s, ka kapur sekretarin e shtetit, ka kapur ambasadën, ka kapur atëherë që është superfuqi është SBA-ja, po u kap një person. Mos ngatrojmë kapjen, mos ngatrojmë kapjen, mos ngatrojmë kapjen për lobinë. Besoj ti lobinë e di që ekziston. Absolutisht, lobinë. Për shembull, Partia Demokratike ka lobuar, një sekond ta them, ka lobuar që tu mos vinte ambasadore Kristin Ann Cavalez për të vinte Yuri Kim në diënin time. Partia Demokratike. Po, është kjo është vërtet kjo. Partia Demokratike ka lobuar dhe ka paguar kompaninë, ka lobuar dhe ka bërë zoti Basha për te debatit ka paguar për para për të bërë një foto me Donald Trumpin. Keni investuar. Pra, lobimi ekziston dhe ne nuk po flasim për kapje, ne po flasim për ndikim dhe ndikimin e George Soros në Departament Amerikan Shtetit nuk mund ta mbyllë. Keni investuar presidentin SBA-s, sekretarin e shtetit, i dërguari për Ballkanin Perëndimor, ambasada amerikane për të nxjerrë nga politika personin apo deputetin Sali Berisha. Do të kemi një farë korrekcie shumë të përgjegjshme kur i adresohemi opinionit publik. Dhe në mënyrë të padiskutueshme, ka gjëra që janë politike, mund të kenë histori dhe opinione që ngelen politike, ka dhe çështje që janë institucionale. Unë përpiqem ta kuptoj Bledin kur flet për Sorosin dhe thotë që po drejtohemi tek WikiLeaks, ka shumë argumenta që është influencuar ambasada amerikane nga Sorosi. Dhe ky është një opinion politik se mund të ketë argumenta, sikurse mund të ketë argumenta kundra. Çfarë është politike? Politike është nëse futesh në Google dhe klikon çifti Berisha Soros, të dalin deklarata
pafund që Berisha është kundër Sorosit, sikurse do dalin deklarata që Berisha ka shprehur konsiderat pozitive për Sorosin. Po të futesh të klikosh Basha Soros, është kjo që thotë Bledi, që mund të ketë dalë që është shkolluar, po është një qëndrim që ka mbajtur në 2017-ën, kur foli shumë që Sorosi po kap drejtsinë dhe këto janë politike. Edhe një takim i gjatë në 2014, mund të jetë një takim i gjatë në drejtsi. Mund të jetë një takim i gjatë në 2014-ën dhe këto janë politike. Me një bashkëqeverisë të PDPS. Kur vim tek çështja, kjo është një nga arsyet e shpalljes së Kongres. Të gjitha këto janë të gjitha opinione dhe mendime politike. Se ka bashkëqeverisë 7 muaj të fundit. Çfarë na thot kam bashkëqeverisë 7 muaj të fundit dan drejtorit Basha me Rama. Çfarë ka ndryshuar? Që paka shumë i kthen në nul të gjitha këto opinione që unë dhashë deri tani. Si pro atyre që janë kritik me Sorosin, si atyre që kanë shprehur konsiderata pozitive. Sot, me zë dhe me figurë, ndihmës sekretari i shtetit, u pyet drejt për drejt dhe u tha, disa nga ju thonë që është skeme Sorosit. Dhe i thotë, mos u merrni me konsiderata politike. Janë 4 institucione që kanë bashkëpunuar njëmin e tjetrin. Departament Thesari, FBI, zyra e investigimit e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Departamenti i Sigurisë Kombëtare dhe Departamenti i Shtetit, që midis disa administratave, një proces që ka filluar që në kohën e Trumpit, që e kanë marrë këtë vendim. Dhe tezat tila, jo vetëm që janë të gabuara, por dhe të rrezikshme. E thot sot, me zë dhe me figurë, duke i dhënë problemit një përqasje jo politike, një përqasje institucionale. Dhe kur themi institucionale, kemi thënë qëndrushmëria. Kemi thënë koherenca, kemi thënë koezioni. E ka Hoxha, por... Jo, një ndërvirë të vogël, sepse shumë rëndësishme. Unë nuk po vënë diskutim deklaratet dhe zëvendësnime sekretarit amerikan shtetit. Por, unë nuk mund të ignoroj. Sepse ai tha sot që ky proces ka nisur edhe nga administrata më parëshme. Tani, a janë publike deklaratat e sekretarit të sigurisë kombëtare, zotit Rick Grenell, që thot që unë kam qenë aty, dhe ai ka qenë aty, dhe unë nuk kam parë dokumenta dhe nuk ka pasur një hetim për zotin Berisha gjatë administratës Trump. Pra, le ta marrim që këto deklarata. Tani, zyrtar, tani sekretari i shtetit, zoti Pompeo, këtu ka diçka pa qartë që për aq kohë sa unë kam qenë sekretari i shtetit, në zyrën time dhe administrata ime, nuk ka pasur asnjë iniciativë dhe asnjë dokument në çështje që kam edhe me Indritin dhe me Bledin, ka të bëjë me faktin institucioni. Këta flasin, unë them, ish Berisha kryeministër, ka shprehur konsiderat pozitive për Sorosin. Them, ishi. Bledi thot, ish sekretari i sigurisë Grenelli ka shprehur konsiderat të tillë. Ne po flasim tani për aktualin. Ky është në detyrë që ka ardhur sot dhe ka shprehur konsiderat. Ai nuk është shumë i thjeshtë. Kur ju keni qenë ministër, zoti Blinken ka ardhur në Shqipëri. Jo, kem ka shkuar zoti Bush, po, ka shkuar zoti Berisha. Në Shtetet Bashkuara. Dhe është cilësuar nga zoti Berisha si promotor i luftës kundër korrupsionit. Po ka Ballkanin presidenti Bush në Shqipëri, kryesisht në Shqipëri. Po i njëjti zoti Blinken. Çdo gjë pro-amerikane në Shqipëri ka ndodhur me Berisha këtë ditë. Ishte vlerësuar si kryeministër zoti Berisha. 8 vite mbasi zoti Berisha kishte ikur nga çdo lloj pushteti i tij, për vetë qenë deputet i thjesht i Partisë Demokratike dhe nuk kishte vendimarrje brenda Partisë Demokratike, el cilëson zotin Berisha të korruptuar dhe minues të demokracisë. Nuk e ka cilësuar Blinken në rall. Sekretari i shtetit është Blinken. Raportin që Blinken i ka pasur në tavolinë i ardhur nga 4 institucione më të rëndësishme Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Pra nuk ka qenë dëshirë Blinkenit për ta cilësuar. Njëri shumë i rëndësishëm për Ballkanin Perëndimor para administratës Biden dhe tjetri para arsi i zotit Blinken. Zoti Mike Pompeo ka deklaruar, për aq kohë sa unë kam qenë, sepse është pyetur për këtë gjë, sekretari i shtetit nuk ka patur asnjë iniciativë, asnjë dokument, asnjë fakt në çështjen e zotit Blinken. Për atë deklaratë, pse duhet të besojmë atë se nuk e ka mbaruar? Nuk e ka mbaruar. Në kuadrin e deklaratave, çështja e non gradës dhe dosja e përpunuar nga non grada ka dy autor me një mentor. Është Rama Basha me mentor Sorosi. Okay. Por çkuar në një bashkëqeverisje të cilët e kanë provuar në 17 maj të dy. Pra, për të mos e diskutuar me bekimin e zotit Berisha. Me departamentit të shtetit. Jo. O, Ingrid, nesër ti do jesh, ju do jeni në mbledhjen e Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike të thirrur nga delegatët. Lutem shumë. Në agendën e përcaktuar është statuti, ndryshimi në statutin e Partisë Demokratike. Madje Neni Basha është shpërndar shumë sot në rrjetet sociale ku thuhet që në zgjedhjet parlamentare kur humbet PD-ja jep dorëheqjen kryetari.
ose në zgjedh shkarkohet kryetari dhe nuk ka të drejtë të rikandidoj. Ndërsa në zgjedh lokale Hoxha, e ka një kopje të draft statutit. Logu, ta mbaroj se do ta propozoj nesër besoj. Njemi, unë kam tani, kërku. Tani është ky propozim, pra ndryshimi i statutit janë propozimi kryesor, por më i rëndësishmi të paktën që të katërheq vëmendjen e opinionit publik, ka të bëjë me faktin për të patur një mocion mosbesimi ndaj kryetarit aktual të Partisë Demokratike. Nëse nuk jepen ose nuk janë votat e mjaftueshme, pavarësisht se sot u folim me 5200 kthej, 5200 delegata ndej, çfarë ndodh nesër? Ja ta them unë çfarë ndodh nesër. E pare njërë që kuvëndit të filloj punimet e ti, duhet tjenë bi 3800 delegat prezent. Pa. Në momentin që kalon shifrat 3801 delegat, që përbim 50% plus një, kuvëndi hap punimet e ti, sepse ka korumin e mjaftushëm për të qënë vendimarës si kuvënd. Nëse ka më pak delegat, nuk vazhdo në punimet fare kuvëndi. U bën 3801? Do ketë propozimet për ndryshimet në statut, të cilat i kemi deklaruar. Do të hidhet në votim dhe mocioni për shkarkimin e kryetarit Partisë Demokratike? Është vendimi më i rëndësishëm që do marrë nesër. Nëse ky vendim merret, si do ta merrni Partinë Demokratike? Si shkarkohet kryetari? Si do ta shkarkoni? Ky është në bazë të ndryshimeve të reja të statutit, të cilat do hyjnë në fuqi më një herë. Po, do bëhen ndryshimet në statut, do kenë fuqi dhe fuqi të menjëhershme, hyrje në fuqi të vendimeve të ndryshimeve të statut, do shkarkohet nga kuvendi dhe brenda kryetarit. Dhe brënda 24 orëve do ratifikohet nga antarësia e Partisë Demokratike, sepse e kanë dhe me merak këtë që është zgjedh një antar një vot Zoti Basha, sepse e dim dhe sa demokrat kanë marrë pjesë në zgjedhjet e 13 qeshorit, dhe ky është një proces që brënda 48 orëve do përfundoj totalisht dhe nga ana e procedurës, por dhe nga ana politike e krizës që ka mbërthyer. Kandidat për kryetari i Partisë Demokratike me 12 dhjetor. Kush është kryetari i Partisë Demokratike me 12 dhjetor? Partia Demokratike do Anduela Andreu. Anduela Andreu moderon pa protokoll. Do drejtohet nga një komision i cili do garantojë Dinan Xhaferi. Mund të jesh proces do pa protokoll është nesër. Pa protokoll është nesër. Faqimitet pa protokoll. Të drejtë, transparencë, të paanshëm ndaj çdo njeriu që ka që mund të shfaqë ambicien për të qenë kandidat për kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Kjo pastaj nuk mund të merret vendimin nesër. Kjo është një politikë që mund të jetë pa kryetar. Mbyllë. Ka një komision drejtues për komisioni drejtues. A mundem? Tani do ta ketë fjalën Logu. Po, Logu. Atëherë sa i përket nëse do të qujmë kuvendin legitimitetit të 11 dhjetorit që ju e kundërshtoni dhe krahasuar me 13 dhjetor. Në dy momente. Momenti i parë, nëse do kemi parasysh strukturën funksionale të organizative të Partisë Demokratike, ndahet në struktura vendore dhe në struktura qëndrore. Nis me qelizmet vogël që është seksioni, grup seksioni, dega, dhe kalojmë në organ qëndrore, kuvend, këshill kombëtar, sekretar, kryetar, kryesie me radhë. Atëherë qëndrojmë tek strukturat lokale. Është shumë e rëndësishme, themi diçka. Kryetari i seksionit, kryetari i grup seksionit, kryetari i degës, zgjidhen si pas parimit një antar një vot. Ashtu si që është zgjidhë dhe kryetari i Partisë Demokratike. Sa i përket legitimitet dhe çfarë përfaqësojnë këto delegat, jo duhet të mos organizim në mbledhje, në takime me strukturave, këto i drejtojnë unitetit kryetar. Realisht kryetarja, kryetari seksion, kryetari grup seksion në radhë. Atëherë, ky kryetar seksion, ky kryetar grup seksion, në cilësinë e delegatit, çfarë përfaqëson vullnetin e kujt përfaqëson ky ku ka firmos një kërkesë për thirrjen e këtij kuvendi kombëtar. Është statuti që 1/4 të antarësive e ka, një e delegatëve. Ka diçka, ka diçka. Ka mbledhjen e kuvendit, nëse bazakon. Do të fjalë për një kuvend të jashtëzakonshëm, jashtëradhe. Atëherë, do të duhej që këto kryetarë seksionesh, grup seksionesh të mlidhnin aktivin e tyre, antarësinë e tyre, se jo, e vërteta është kjo. Gjithçka çfarë po ndodh në PD, gjithçka çfarë po ndodh në PD, janë zhvillime brenda strukturave. Duhet ta pranojmë këtë. Antarësia se duhet të cilësosh pak me nenë këto. Duhet po ti cilësoj. Është shumë e rëndësishme antarësia mos ta përzim në gjithë këtë. Antarësia është ne po flasim për delegatë e shfaqjes që po bëjnë struktura. Po që po flasim për struktura të këto. Pak me nenë. Jo, ka diçka. Ai kryetar, ai përfaqëson vullnetin e asaj antarësie të seksionit, grup seksion. Dhe për më tepër, ai po shkon në cilësinë e delegatit në një kuvend të jashtëzakonshëm. Po, në një kuvend jashtëradhe, në një kuvend ku do merren vendime të rëndësishme. Atëherë, të jap shembullin tim, në seksionin tim, në grup seksionin tim, nuk është bërë një mbledhje e tillë.
pra kryetari sekcion, kryetari grup seksionit, kanë firmos në kafe, në zyrë, qëncika. Pra nuk do të hyj pjesë, nuk do të hyj pjesë apo me statutin e kudosh për person. Kjo firmë çfarë profesor? Po tash kjo është një parashkuthuar në statut që ata duhet firmosin në grup seksion. Jo, ideja është këtu. Në vlerësimin tim, në vlerësimin tim. Vlerësimi është tjetër gjë. Po, në vlerësimin tim. Po, mos të dini me statutin me qirin procedurë. Po, flasim për legitimitet dhe për shumicë. Po, pra mos të nini. Për përfaqësimin e çfarë. Mos të nini me statutin, ose ta lëm kët muhabet. Po, ja, po dëgjoj. Në statutin. Dakor. Po, po, po. Xhafera, ju thatë më herë që aktiviteti në këtë ndërmendje zakonshëm duhet të marrë seksion do të marrësin si çfarë përfaqëson kryetari grup seksioni. Të lutem, të lutem, të lutem. Xhafera, ju thatë që është vijimi i foltores së organizuar nga Berisha, takimi i nesërm kam bërë shumë aktivitetet cilura nga Zoti Berisha. Nuk mos quhet kuvend, nuk kanë firmosur një katërta delegatë. Unë nuk, në shumë nga këto aktivitete janë thënë gjëra pozitive, dhe unë e tha shumë qartë që ekziston e gjithë hapësira e nevojshme, që brënda këtyre 8 ditve që kanë ngelur, të integrohen gjëra të kuvendi i datës 18. Po, a bëj pyetje ndryshe. Mund ta quajmë kuvend në kuptimin folklorik të fjalës si kuvend që mblidhen në qytete për të diskutuar. Në këtë konceptim mund të quhet kuvend. Dakor, nisur nga ajo, janë se kam ta shpjegoj. Nisur nga ajo që na imponon statuti, nuk mund të quhet kuvend. Pse? Sepse statuti në nenin 43 të tij e përcakton qartë se si mund të quhej kuvend. Duhet kishim një vendim të kryesisë apo këshillit kombëtar që quhej kuvend. Pika 2 e nenit 43 statutit thotë, kuvendi mblidhet si rregull çdo 4 vjet. Vendimin për mbledhjen e kuvendit e merr Këshilli Kombëtar ose Kryesia e PDSH-s me propozim të kryetarit. Vendim për të pastur kuvend kemi kur propozon kryetari me kryesinë e partisë dhe Këshillin Kombëtar. Kuvendi mund të mblidhet. Ktu nuk thot vendimin për të marrë kuvendin e ka 1/4. Të drejtën e vendimit neni ja jep Këshillit Kombëtar dhe kryesisë. Vazhdoje pak Kelin mbas mund. Kuvendi mund të mblidhet edhe kur e kërkojnë 1/4 e antarit, po thot mund, po vendimin për ta mbledhur e ka Këshilli Kombëtar. Pse nuk e ka thonë nga pikpamërit? Po shikoni, fare mirë, hartuesi i nenit statutit mund të thonte. Vendimin për kuvendin e mbledh vendimin për mbledhjen e kuvendit e merr Këshilli Kombëtar dhe kryesia. Vendimin për ta mbledhur kuvendin e merr dhe 1/4 antarit. Nuk thot vendimin. Jo, pse nuk statutu, nuk e quaj dot aneks kontratë. Nëse ka të bardhi është gati për transmetim, mund ta fusim në se je politikan. Kemi pa protokoll, mund ta dëgjojmë pak deklaratën e zotit Bardhi. Të cilët kanë konfirmuar listë e cila vijon dhe plotësohet edhe në këto momente që flasim. Duke nxitur antar të kuvendit kombëtar të kryejnë botërisht veprën penale të shpifjes, antar të ti televizioni apo antar politik të lëvizjes së doktor Berishës në fakt po vijojnë të njëjtën strategji. Ti përdorin demokratët si mish për top, pa ju interesuar se në këtë rast i nxisin të kryejnë një vepër penale. Sqarova në konferencë për shtyp të vetmin lapsus gjatë leximit të emrave më një herë. Ndërkohë që vendosa në dispozicion të medias formularin e nënshkruar nga antari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Giuliano Guce, i cili e ka plotësuar dhe nënshkruar formularin në një ambient i cili vëzhgohet nga kamerat dhe që është e dokumentuar se e vërteta ndodhet në këtë proces verbal. Unë e mirë kuptoj, Giuliano dhe çdo antar tjetër të kuvendit kombëtar, që një lloj siç kanë qenë në presion gjatë gjithë kësaj kohe, për të mos i shërbyer interesit Partisë Demokratike, por interesit personal të zotit Berisha, mund të jetë edhe në këtë moment nën presion për të thënë një gënjeshtër publike. Mirë po do duhet ta ndal atë gënjeshtër tani, sepse formulari është këtu dhe të thuash një gënjeshtër për dëmtuar interesin e Partisë Demokratike, pa dyshim që kryen veprën penale të shpifjes dhe do duhet mbash përgjegjësi ligjore. E njëjta gjë po ndodh me raste të tjera, gjoja të zbuluara nga televizioni
privat që unë përmënda, se një operacion i madh falsifikimi pas ka ndodhur. Në fakt, nuk ka ndodhur asnjë falsifikim, çdo emër është publik, çdo formular është administruar zyrtarisht, dhe çdo person që ka nënshkruar, konfirmuar, ka shprehur vullnetin e tij për të marrë pjesë në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike. Nervozizmi nga ky proces, nga kjo transparencë, nga fakti se sot para çdo shqiptari u provua se ku qëndron shumica e kryesisë së Partisë Demokratike, shumica antarëve të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, shumica absolute antarëve të Kuvendit Kombëtar. Për fat të keq, zoti Berisha po vijon me strategjinë e tij që për interesin personal të përdor demokratët sakrificën e tyre si mish për top. Dua të sqaroj disa raste, cilat më përcollën nga zyra e shtypit, sigurisht që çdo rast që do të denoncohet, do të verifikohet nga Partia Demokratike, edhe pse është i qëllimshëm dhe i nxitur sipas një strategjie të paraprgatitur, do të sqaroj disa prej këtyre rasteve. Besoj është publike deklarata ime. Unë nuk kam lexuar emrin e zonjës Dafina Muda, antare e Këshillit Kombëtar, një herazi, kryetare e lidhjes demokratike të gruas në Degën Dibër. Zonja Dafina Muda nuk ka konfirmuar pjesëmarrjen në Kuvendin Kombëtar të Partisë Demokratike dhe emri i saj nuk është lexuar në listën që unë kam bërë publike. Kam komunikuar personalisht, duke qenë se bëhet fjalë për një antar të Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike, se nëse e kishte dëgjuar emrin e saj dhe ku e kishte dëgjuar, dhe më ka konfirmuar që ishte keq informuar. Ishte ky sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, i cili ka dalë një deklaratë për mediat nga Selia Blu, duke thënë që ka vijuar një operacion ose është akuzuar për një operacion falsifikimi të firmave të delegatëve, por ka hedhur poshtë pretendime që me sa duket janë dhënë në syrit të vëblet. Janë koka, një koment shkurtër për të shkuar publicitet. Atëherë, komenti shkurtër është që ne nuk kemi ndërmend të bëjmë asgjë që zoti Bardhi të ndihet. Bardhi tha që ka qenë transparente çdo. Ka qenë transparente dhe në kuadrin e transparencës, një media bën atë që kemi bërë neve. Dhe neve nuk është se kemi bërë neve. Gazetar, çdo gazetar mund ta bëjë. Rasti i zotit Guçë është njeriu që na ka kontaktuar vetë. Rasti i zonjës Duda, nuk e mos gabojmë, Muda, që është kryetari i LGDSH-së së dytë. Nuk është deklaruar. Por tani me që po flasim dhe me që po akuzohemi për shpifje, unë e sfidoj zotin Bardhi, më thotë, e ka lexuar emrin e Krishnik Bozhës dhe të Spiro Vasos sot në anëtarin e Këshillit Kombëtar? Pra, një sekond. E sfidon, po. Pra, unë e sfidoj. Krishnik Bozhën dhe Spiro Vasoni ka lexuar zoti Bardhi dhe ka thënë që kanë firmosur. Po doni, unë t'jap numrin e zotit Vaso, tani e merr dhe e pyet vetë. Në qoftë se zoti Bardhi, meqë është live ose na ndjeket dhe të rikputet prap, ma ç'konfirmon që zoti Spiro Vaso nuk e ka lexuar emrin. Dhe jo, edhe unë nuk jam për atë, por gjithsesi unë po sfidoj. Tani vazhdojmë. Unë Fredi Shehaj është përmendur nga zonja Ina Zhupa dhe thotë që nuk e kanë firmosur formularin. Janë deklarime të vetë njerëzve. Janë deklarime që thonë që nuk kanë qenë këtu. Janë dy anëtarë që i kam kontaktuar vetë. Dy anëtarë të degës Partisë Demokratike Vlorë, Alban Fili dhe Alban Agaj. Pra që thonë nuk kanë firmosur. Që nuk i kanë firmosur. Një sekond. Jam Elviona Gjyheri, është antare, është delegate e Partisë Demokratike e Vlorë. E kam kontaktuar vetëm, thotë që më është përmendur. Më është përmendur. Prit. Julian Tetova. Jo, do i përmend sepse janë emra publik, se i kemi përmendur neve, po s'po bëj asgjë, i kemi përmendur këto media. Julian Tetova është lexuar emrin nga zonja Ina Zhupa dhe thotë, e kam kontaktuar, më ka thënë nuk e kam firmosur. Po i them unë, Albert Bana është sekretar i grup seksionit Partisë Demokratike Kamës, numri 25. Ka dëgjuar emrin pra, të cituar dhe nuk është shpifje i përgjigjen me argumente denoncimi tjetër do të ishte kam një gjë shumë të rëndësishme se kam qindra mesazhe. Një sekond.
Genti Çela është sekretari i Partisë Demokratike, jo një sekond, është sekretari i Partisë Demokratike të Pogadecit. Përveç se nuk ka firmosur, thotë që edhe emra të tjerë si Johan Hymetlari, Arnold Çekiçi të drejtohen një gjykatë. Dhe Rim Bashkëtari, shkojmë në publicitet, do të shkojmë në publicitet, shkojmë në publicitet. Reklama. Rikthehemi sërish në studio në këtë diskutim për zhvillimet brenda Partisë Demokratike, por zhvillimet brenda Partisë Demokratike do t'i çojmë edhe përtej oqeanit, do të jemi në komunikim në Skype me pedagogun e marrëdhënieve ndërkombëtare, me Grit Rojn, i cili në kohën e Zotit Berisha në kryeministri ka qenë këshilltar i Zotit Berisha, por aktualisht është pedagog i marrëdhënieve ndërkombëtare. Nuk e di nëse zotin Grit Rojn e kam në komunikim në Skype. Përshëndetje, faleminderit që jeni me neve. Faleminderit të ftesën. Zoti Roj, unë dua t'ju pyes në lidhje me këto zhvillime që po ndodhin dhe sidomos që ka ndodhur në 24 orët e fundit, duke referuar mesazheve të Escobar për politikën shqiptare, për korrupsionin në vendin tonë, por në mënyrë specifike deklaratën që ka bërë sot në lidhje me atë që e konsideron zotin Berisha si një mundësi e djegur, në thonjza, për Partinë Demokratike nëse merr drejtimin e kësaj force politike në raport me marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Keni një koment ju për këtë? Unë besoj se nuk është thjesht çështja e një vizite të një lojtarit amerikan, por është e qartë tani më që është politika e Shtetit Bashkuar të Amerikës që në pjesë strategjike që është Ballkani dhe sidomos Shqipëria, punohet duke u munduar që vendet cilat janë pjesë strategjike të strategjisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës të mbahen brenda kuadrit amerikan me anë të luftës kundër korrupsionit. Pra, janë dy gjëra të cilat unë besoj mund të bëhen para qartë në deklaratat e fundit të zotit Escobar. E para është që kjo është një përpjekje serioze dhe të gjithë ata politikanë në Shqipëri. Dhe kjo duhet parë me qëtësi nuk përfshin vetëm zotin Berisha, përfshin të gjithë parinë e Tiranës, të gjitha palët e saj. Mirë po tani... Ju po thoni që kanë nisur me zotin Berisha dhe do të vijoj me tjerë personalitetet të rëndësishëm të politikës shqiptare, shpallën në ngrada? Kjo është e që do në tërë? Leoni të mbaroj se në fund të argumentit besoj që do të qartësohet e që duhet të temë. Pra, pjesa e parë është që kjo është një përpjekje serioze dhe askush nuk mundet nga paria e Tiranës, nga të gjitha palët e parisë Tiranës, nuk mundet më të luaj me dy ose tre porta, duke mbajtur flamurin amerikan në një dorë dhe duke i shkelur syrin fuqive lindore në dorën tjetër. Pra, askush nuk do ta lejojë Shqipërinë, sipas interpretimit tim të asaj që tha zoti Escobar, që të dalë nga sfera amerikane për arsyet e interesave strategjike amerikane. Pjesa e dytë e interpretimit, e cila është më lokale dhe besoj jep përgjigje drejt për drejt pyetjes tuaj, është fakti që tani më kjo lloj përpjekje nuk është më në dorën e qeverisë amerikane. Pjesa nga më të rëndësishme të deklaratave të zotit Escobar është që tani janë gjykatat, janë institucionet shqiptare, cilat gjithkush e di janë një kontroll relativisht të konsoliduar të kryeministrit Edi Rama, cilat duhet veprojnë. Pra, thirrja më e fortë që nuk besoj se është diskutuar sa duhet në ambientet mediatike shqiptare, është thirrja që i bëhet qeverisë për të vepruar dhe gjithë aktorëve për të vepruar. Ajo që zoti Escobar i tha gazetarit Sokol Balla ishte: unë dua të shoh veprimin dhe mos prisni që të vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë gjykatat shqiptare. Pra, institucionet shqiptare duhet të veprojnë. Zoti Roj, duke qënë se ju e një nga afër, zotin Berisha, pasi keni qënë dhe këshiltar i ti për një periudhë të gjatë kohë, unë i mbaj mend edhe atëherë në komunikimin me ne gazetarët, a e kishit menduar ose a prisnit këtë reagim të zotit Berisha gjatë kësaj kohë pas vendimit të dhënë nga kryetari i Partisë Demokratike, duke e njohur edhe nga afër zotin Berisha? Unë mendoj se është i gabuar personalizimi i gjërave, unë do të flas nga pikpamja e studiuesit dhe mendoj se kam diçka për të thënë nga ajo, nga ai pikë vështrim. Unë mendoj që Partia Demokratike në gjithë rrugtimin e saj ka qenë partia e Sali Berishës dhe çdo përpjekje për të mbajtur thjesht vulën ose për të mbajtur një grup njerëzish, një grup deputetësh, është destinuar që të mos lërë që të dështojnë fund.
Megjithatë, kjo është përpjekje fundore e jetës politike të Zotit Berisha, i cili po përpiqet që të rimarrë në dorë fëmijën e vet, që është Partia Demokratike, dhe ka një shumicë më të qartë të njerëzve që e mbështesin, dhe unë mendoj se nesër do të lidhë me mira njerëz në stadium për te delegatëve, të cilët do të kenë një vullnet shumë të fortë për të mos lejuar që të mbahet gula. Megjithatë, nga pikpamja strukturore, kjo është një përplasje strukturore midis dy grupimeve brenda Partisë Demokratike, mirë po historia Partisë Demokratike tregon që kjo është Partia e Liberishës, nuk ka asnjë ideologji që mbizotron gjitha debatet e tjera mbi ideologjinë, mbi konservatorizmin. Pra, duke qenë se ju thoni që është Partia e Liberishës në këtë betejë të brendshme në Partinë Demokratike deli fituar Zoti Berisha. Të tjerat janë prralla. Për mendimin tim, gjykimin tim, të gjitha tjerat janë prralla. Ktu është një përplasje midis dikujt që Sali Berisha e ngriti dhe Lulzimbash në fakt është një nga njerëzit që ka thënë që unë i frymëzohem nga Berishizmi. Pra, teorikisht nuk ka asnjë lloj ndryshimi midis të dyve, mirë po në këtë pikë Lulzimbash ka marrë përsipër që i vihet në krah agjendës të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Dhe ndërkohë kjo nuk i intereson Sali Berishën, okay. Pra këto janë gjitha përplasje për interesat personale të palëve të Parisë Tiranës. Të prezantojmë. Duhet harruar. Okej. Okay. Të prezantojmë dhe kolegen tuaj që është nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Besa Sharan, ndoshta ka mundësi të komunikoj edhe me ju paralelisht Zoti Roy, sepse jeni zëri që vjen përtej oqeanit, ndoshta edhe për mënyrën se si interpretohen zhvillimet në Shqipëri. Besa Sharan, mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me neve. Mirëmbrëma Ndola. Faleminderit që je Besa me neve, jemi me kolegun tuaj, me Zotin Roy, që po konkludonte qëndrimin e tij në lidhje me zhvillimet në Partinë Demokratike. Nuk e di nëse nuk kishit mbaruar Zotin Roy, po të thjesht doja të prezantoja edhe kolegen. Po, faleminderit. Thjesht për një diçka të fundit, unë mendoj që përpjekja për të dalë kundër korrupsionit, për të filluar një fillim të ri, nuk është thjesht kundër Sali Berishës, është një përpjekje kundër Parisë Tiranës, dhe reagimi, pavarësisht se Sali Berisha është në ballë të tij, është një reagim tërësor i Parisë Tiranës. Unë në televizion tjetër dje parashikova që së shpejti kësaj betejë do t'i bashkohet presidenti, i cili i ka dhënë shenjat ka disa vite, dhe nuk shoh shumë larg edhe kryeministrin, i cili është në momentin kur i duhet që fjalët që ka thënë, fjalët që thotë, pasoj me vepra, dhe unë kam shumë pak besim që Paria e Tiranës do të rreshtohet në anën e antikorrupsionit, për shkak se Paria e Tiranës është nga organizatat më të korruptuara, duke filluar nga kapoja e korrupsionit sot, që është kryeministri Rama, dhe më poshtë presidenti Sali Berisha, okay. Lulzim Basha. Po i cilësoni me të dhe Berishën dhe Raman si trekëndshi i Bermudës që ka folur edhe Basha në fakt, Zoti Roy. Ajo është një batut, të cilën besoja kam qërë këshiltarët, Zotit Basha, sepse Zotit Basha është vetë pjesë e tërkënqit, ka tërkënqit, nuk është këmë. Të lutëm, të gjemë, sepse jemi. Që Paria Tiranës është një grupim njerëzish që drejton Shqiprin, që sundon Shqiptarët, politikisht, ekonomikisht, mediatikisht, kontrolohet gjithçka, dhe është një grupim që funksionon bashkë. Janë tre këmpë karriget, nëse njëra bie, duhet bien dhe dy tjera, dhe këta ata kuptojnë shumë. Ok, ka edhe një pyetje, Zoti Xhaferaj, për ju, Zoti Roy, për para se ta mbyllim komunikimin që kemi në Skype me juve, është pak problem duket interneti, nuk e dini se na ndiqni? Ju ndjek e përshëndet. Zoti Roy, unë e vlerësoj të gjithë përqasjen tuaj prej studiusi, përgjithsisht bie dakord me të gjithë këndvështrimin tuaj. Në fund, në komendin për mbyllës, kur folët për tre apo për katër kënde, unë mendoj që një dimension që kishte vizita e ndihmës sekretarit, kishte të bënte me faktin që si rallë herë në protokollin amerikan i filloj takimet me opozitën, bërë një deklaratë nga selia e Partisë Demokratike, dhe për t'i sqaruar edhe këtë problemin e këndeve, janë tre apo katër kënde, për sëriti apo e tha në mënyrë shumë të qartë që eftojmë Zotin Basha në Washington. Roy, të t'ja kaluar në pas fjallën, zonjën Shara.
Mund përgjigjem? Po, është fjala për ju, pastaj do të kalojmë direkt te zonja Sharra. Po. Faleminderit për pyetjen. Sharra, besoj që ka vlerë shpjegimin kësaj. Atëherë, nuk besoj që ka shumë vlerë që të merremi me çështje protokollare, ndërkohë që mesazhi është qartë. Ka rëndësi edhe protokolli, pavarësisht se këtu jemi pa protokoll, ë? Protokolli ka rëndësinë e vetë, sigurisht, mirë po, duhet parë vizita thjesht nga pikpamja protokollare, duhet parë ndo njëherë edhe substanca, duhet parë edhe thelbi i vizitës, të mos harrojmë që pavarësisht se u takua me zotin Basha, takoj presidentin apo nuk takoj njëri tjetër, politika jashtë amerikane shquhet si shumë pragmatike, dhe nuk është problematike për të bashkëpunuar me çdo për afatin e shkurtër. Mirë po, unë besoj që nga kjo pas e të dalim në pjesën që korruptorët janë të tjerë dhe zoti Basha është i pa korruptuar, sepse nuk ka pasur asnjë gjyq, sepse nuk ka asnjë problem me korrupsionin, sa ai ka jetuar në një oazë brenda Partisë Demokratike ku ka qenë ministër disa herë, ministri i rëndësishëm disa herë, dhe nuk ka asnjë pikë korrupsioni që më duket pak naivitet, dhe mendoj që nuk e di gjithë shqiptarët që nuk është. E kuptueshme. Zonja Sharra, faleminderit që edhe pa të durimit na ndiqni dhe të pristi të komunikoni me neve. Unë dua një koment tuaj në lidhje me deklaratet e zotit Escobar në lidhje me korrupsionin dhe zhvillimet brenda Partisë Demokratike në Shqipëri. Po, është i vështirë komunikimi me zonjën Besa Sharran, edhe një herë lutem. Është sërish është vështirë, nuk e di nëse ka probleme me internetin. Ndoshta do të rilidhemi edhe me zonjën Sharra. Ndërkohë falenderoj zotin Roj që ishte në komunikim me neve. Faleminderit zotin Roj që ndat opinionin tuaj në lidhje me zhvillimet politike në Shqipëri, por që vinë në fakt si pasojë e vendimeve përtej oqeanit. Andaj, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Faleminderit. Faleminderit juve për festën. Gjithmirë. Bes Logu se kishe me rak të sqaroje edhe statutin në momentin që tjetë zonja Sharra gati, kërkoj regjisë që të ma kaloj direkt në transmitim. Atër bëtë fjallë për nenin 31.5 të statutit të partijës demokratike. Leti, është në përgjirë këtë këtës tuaj. Po citoj pikën 5. Kryesia grup seksionit më lidhe të pak një herë në muaj. Me kërkes kryetarit ti, kryesis, apo kryetarit degës, kryesia e PDSH-s, ose me kërkes të jo më pak se ditë 4 të antarve tyre. Kryesia grup seksion organizon punën për ndërmarrjen e aksioneve politike dhe ose elektorat në teritorin që mundur. Okej, ju doni të thoni që nuk janë organizuar një aksion politik, i bi që kret barra, pesha, bie në kryesin, kryesisht në kryetarin e grup seksionit, që të ndërmarrjen këtë aksion politik. Pra, duhet vullneti, do të duhet mbledhja e që e kuptoni që si çdo thot statut. Që një struktura, që ne që jemi jashtë. Nuk një statutin, më një vetëm vullnetin e ti, dhe egon e ti, dhe o duash dhe të ndenjurat e ti, kjo është kontrasti dhe kjo është një gjë që për demokratët nuk me qa shohën, nuk e pranojnë në. E kuptoni, dhe unë mendoj... Basha bëu lider, lideri... Lider? Ka momente që nuk një dhe proceduan së bëu lider, po jo përze gjithë partin. Edhe njërë, ne e vërteta është që lider nuk bësh duke shkatruar partin tënde. Lider zakonisht bësh kur fiton betejat për llogarit partisë tënde. Sepse e vërteta është që zoti Basha i than të bëj lider që të largonte zotin Rama dhe në këmbim vendos të bëj lider për të larguar gjithë historinë e Partisë Demokratike. Ky është kontrasti që demokratët thon e pritet të larguar. Nuk do kërkoja në PD. Si Bledi që është një gazetar i mirë me kontribute, me impact, edhe Indriti që është një djalë i ri prurje që ka një të ardhme në Partinë Demokratike, që gjithmonë të përqasemi nga mundësia e koezionit dhe të mbajmë gjithmonë konsiderat parimin që nuk kemi betejë me njëri tjetrin. Edhe etiketimet për zotin Basha e prishin koezionin edhe brënda foltores. Pse? Sepse po të marim skenarin hipotetikë që fiton alternativën e foltores.
Zoti Berisha ka thënë që Zoti Basha do jetë antar kryesie i KD-s. Si mund të shprehemi me konsideratat të tilla ofenduese dhe për një njeri që nesër pra në këtë konceptim, unë mendoj që më mirë të shohim nga anët e përbashkëta. Jam i sigurt që Zoti Berisha nuk e ka kursyer dhe konsideratat ose vlerësimet për ju kur ishit në PDR, por koha tregoi që në interesi i përbashkët dhe i demokratëve atëherë ishte i detyruar të jepte konsideratat sepse ne përcaktuam orientimin politik. Dhe vetëm kur erdhi tek idealet e PDR-s, erdhi PD-ja në pushtet. Shumë mirë, dakord, atëherë ne i tham rregullo gjuhën faktorin ndërkombëtar, i tham mos bojkotojnë institucionet. Dhe vetëm kur e kuptoj që duhet të ecën mbi këto parime, po doja rritë. Jam shumë dakord. Dhe zoti Berisha po mëton pikërisht ato që ju keni kërkuar në kohën e PDR-s. Prandaj unë thash që fortoria ka shumë element pozitiv. Mos të bojkotohen zgjedhjet, ëh, siç është bërë. Prandaj unë thash që fortoria ka element propagandistë të marrë vendime. Po mos të bojkotojë një forcë politike kryesore zgjedhjet, sepse u pa që kjo është një gafë madhe politike. Duhet pranuar dhe nga ata që janë pro apo kundër zotit Basha. Jemi me Besa Sharra në komunikim nga Arsye Bashkëtarë. Nuk e di nëse Besa më dëgjon? Ajo që do të Besa thosha është kjo që këtu ka diçka që është më ti e dilemë vërtet në kuptimin e marrëdhënieve tona me SBA-n. Pse sepse sido që të jetë dhe kushdo që të jetë zoti Escobar përfaqëson shtetin amerikan pavarësisht teorive që neve kemi spekulative përkundrejt personalisht zotit Berisha. Ajo që dua të them është kjo është si do ta vazhdoj PD-ja marrëdhënien me Shqipërinë dhe me opozitën shqiptare në kushte Berisha është në krye. Kjo është një nga gjërat më të rëndësishme që neve duhet të konsiderojmë sot në qoftë se pari në hipotezë faktin që nesër zoti Berisha do të bëhet sot Escobar, zonja Sharra, më dëgjoj me vëmendje. Sot Escobar ka thënë eksaktësisht këtë fjali. Këtë fjali, ne nuk do të takohemi me Berishën, është i shpallur nën grata, pra do të ketë pasoja nëse Partia Demokratike zgjedh dikë që është nën grata për të qenë udhëheqës i saj. Po, po kjo është një dilemë vërtet dhe nga ana ligjore për dashin. Sepse kjo do të thotë që lideri i opozitës është një person i sankcionuar nga dashi, më kupton, dhe kjo në një mënyrë ose në një tjetër do të izolonte PD-n më tepër nga marrëdhëniet me Perëndimi. Gjithsesi, tani mendimi im është ky, sepse nuk dua të bëj as avokaten e PS-s as të PD-s. Ajo që dua të them unë është kjo, që shqiptarët duhet ta konsiderojnë si gjë më të madhe se çfarë po ndodh nesër se thjesht marrëdhënia me SBA-n, duhet ta konsiderojnë këtë si lufta e tyre për të ardhmen. Okej, nuk është vetëm se cili nga vendet që ka prezencë. Ku fokusohet kjo luftë për të ardhmen? Si është kjo luftë? Mund ta pyes lufta për të ardhmen mund të projektohet në aleancë me SBA-n apo? Po pra, kjo është e pyetja. Për mua nuk ardhmë pa. Si duhet bërë kjo? Domethënë kjo është diçka ndryla që të gjithë absolutisht në çfarëdo lloj marrëveshje që PD bën ose çfarëdo lloj leadershipi që zgjedh, duhet të konsiderojë që dhe të faktorizojë marrëdhënien me SBA. Se si okay, është pak komunikimi. Ish kryeministri Berisha është tjetër gjë. Okej, okay, është pak e vështirë në fakt të komunikoj me ju, do doja shumë sepse mendimet tuaja gjithmonë janë të vëra edhe për emisionin tonë. Ju falenderoj zonja Sharra. Besoj që do kemi përsërisht mundësi bashkë të komunikojmë, por ishte disi e pamundur, besoj do e kuptoni edhe vetë kur të ritransmetohet emisioni. Faleminderit. Faleminderit, mirupafshim. Ne do të shkojmë në reklama për të kthyer në konkluzionet e diskutimit të mbrëmjes së sotme rreth kuvendit të nesërm të 19 dhjetorit, ku në fakt sot ka njoftuar zoti Basha edhe një fest në orën 12 tek selia e Partisë Demokratike për ditëlindjen e kësaj force politike që do të organizohet nesër në kohën kur në Air Albania zhvillohet kuvendi i thirrur nga delegatët e Partisë Demokratike. Jemi në reklama për të kthyer më pas në studio. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë për zhvillimet në Kampin Blu në Partinë Demokratike. Nesër është kuvendi i delegatëve, Bledian. Tani unë do të bëj dy pyetje për të dalë te konkluzionet me secilin. Është parashikuar që çka ka qenë zoti Basha nesër
Ndërkohë, në kuvendin e 18 dhjetorit, Basha në i farë forme ka paralajmëruar për jashtimin e Berishës për shkak të statutit që parashikon në linjën ata që dalin kundër linjës së partisë dhe të objektivave të partisë përjashtohen nga Partia Demokratike. Pra, a do të parashtohet, a do të shkarkohet Basha apo do të parashtohet Berisha në gjithë situatë? Shiko, në fund fundit, a duhet dhe një kryetar tjetër, as Basha, as Berisha? Po këtë pikërisht, për këtë po them. Unë mendoj që as përjashtimi i Berishës, pa nis nga 18-a, dhe as largimi i Bashës, apo shkarkimi i Bashës nuk janë gjërat më të rëndësishme për cilët duhet shqetësohet Partia Demokratike. Për mua Partia Demokratike duhet shqetësohet për reformimin që është si ne kuanon si nevojë për funksionimin e kësaj partie që mos shkojë drejt shpërbërjes. Sepse vërtet 610.000 demokrat votuan, votuan 25 prill, por votuan për atë që ishte humbja e katërt radhazi e leadershipit aktual të Partisë Demokratike. Dhe në një vend si Shqipëria, ku interesat lëvizin nga mëngjesi deri në darkë dhe si më thon edhe qasja politike është e lidhur me përditshmërinë tënde, kjo mund ta dobësojë partinë. E vetme mënyrë që partia mos dobësohet është që të gjithë ta shikojnë të përfaqësuar interesin e tyre në Partinë Demokratike si një potencial për të bërë dhe karrierë, sepse gjatë leadershipit të Zotit Basha të pretendoje të bëhesh deputet, të pretendoje të bëhesh antar i kryesisë, ishte le themi ishte herezi ose të pretendoje të merrje vota në emrin e logos tënde, siç ndodhi linçimi me zotin Agron Sheja gjatë zgjedhjeve të 25 prillit dhe mbrapa. Ishte herezi. Ndërkohë vetëm Zoti Basha pra e koncepton Partinë Demokratike ku vetëm duhet flitet për kultin e individit, me qira fjala se kam gjuar mbështetje Zoti Basha flasin për kultin e individit. Po nëse ka parti në cilin është punuar sistematikisht për ngritjen e kultit të individit në këto 8 vite, ajo është Partia Demokratike. Dhe boll shikosh fushatën e 2017. Zoti Basha ka qenë në hijen e dardhës ku priste që të binte kokrat e të futej në xhep, po kjo është çështje tjetër. Ajo që un po them në këtë moment është shumë e rëndësishme se sa për humori. Është jetike për mua të kemi një forcë opozitare funksionale. Dhe unë mendoj që më shumë se një herë kauzat opozitare janë marketuar në mënyrë të drejtpërdrejtë financiarisht nga Zoti Basha dhe enturazhi i tij i ngushtë që më shumë se partiak është familjar. Dhe kjo nuk mund të qëndrojë më dhe nuk mund të jetë më, si më thon, kryefjalë e Partisë Demokratike. Prandaj unë mendoj që jo largimi i Zotit Basha dhe as përjashtimi i Zotit Berisha, por reformimi dhe rikthimi i Partisë Demokratike tek vota dhe tek vullneti i demokratëve është nevojë thelbësore dhe e vetmja gjë dhe i vetmi aktivitet po citoj zotin Xhaferaj që flet për reformimin e Partisë Demokratike, kush është? Është foltorja është ndjesë aktiviteti ose kuvendi i thirrur nga më shumë se 4200 demokrat, të cilët kanë firmosur për foltoren e 11 dhjetorit. Pamërsisht se zoti Basha kujtua pastaj për mekanizma okulte të bënte një kuvend tjetër. Dhe nesër flitet për reformimin e partisë. Ndërkohë qarkoria e brendshme e Partisë Demokratike për 18 dhjetorin për çfarë flet? Flet, hajde diskutojmë dhe hajde se do bëjmë një një sekond, po them kontrastin që duhet kuptoj se ku çfarë përfaqëson njëra dhe çfarë përfaqëson tjetra. Njëra përfaqëson nevojën dhe thirrjen që hajde të reformojmë partinë se po ikën partia për lash, dhe tjetra thot hajde se do mblidhemi, diskutojmë dhe në mbas diskutimit do i fusim drejt përjashtueshme, përfundimisht atij Sali Berishës që po na bë shumë bezdi. Pra ky është kontrasti. Po nëse demokratët duan të reformimin edhe rikthimin e Partisë Demokratike në një parti funksionale, është nesër. Nëse duan që të vazhdojnë rrugën e ndërtimit të kultit të Zotit Basha dhe përjashtimit të Sali Berishës apo të kujtdo që del kundër vullnetit personal të Zotit Basha dhe jo vullnetit të strukturave, le të shkojnë në datë 18, kaq i qartë është. Shiko, janë dy gjëra të ndryshme. Argumentat që prodhojmë disiplinuar nga pyetja juaj dhe ajo që ne mendojmë për atë që ka ndodhur me Berishën. Pra fakti që Berisha është pavullon grada nuk na pëlqen. Është një gjë që ne si demokratëve nuk na pëlqen. Por aktiviteti nesërm bëhet për të reformuar PD-n apo bëhet për të zgjidhur hallin personal të Berishës, argumentat e shtrirë në kohë orientohen drejt logjikës së hallit personal. Ka pasur 10 momente të rëndësishme politike nga 2014 deri në 2021, që nëse PD-ja gjithmonë ka nevojë për reformim. Ka ngel në opozitë. Ka probleme kritike në mënyrë të pastërueshme kur Berisha duhet të fliste, nuk foli. Tani ajo që e vendos në një bazament të shumë të lëkundshëm parimor edhe aktivitetin e nesërm ka të bëjë me faktin që pavarësisht se ç'mendoj unë,
në deklaratën e Departamentit Shtetit ku u shpallë Nongrada dhe që i theksoi sot edhe ndihmës sekretari i jashtëm, kishte bënte mua nuk pëlqen ta them ka minuar demokracinë, po nuk ka ndihmuar për demokracinë. Tani kur mendohet që ardhmja e Shqipërisë dhe Partisë Demokratike është me perëndimin, a mundet një person që ka këtë përcaktim të shpallet si promotori i reformimit PD-s? Dhe ku do na çojë ky reformim? Këto janë problemet le të shpresojmë as soon as possible, sa më shpejt që të jetë mundur që të hiqet në Nongrada. Po flasim me kontekstin e sotëm. Se çfarë thot orakulli për nesër është tjetër punë. Me kontekstin e sotëm, argumentat fokusohen drejt logjikës që nuk është e besueshme, nuk është kredibël që reformimi të bëhet pasi na vijnë gjithë këto përcaktime që nuk kemi dëshirë t'i përmendim. Pra kjo e vendos një bazament të lëkundshëm parimor. Kështu që në mungesë të besimit ndaj reformimit, hajde i vazhdojmë me rrugën e përjashtimit. Kjo është më kredibël. Kjo pra është, kjo të tha zoti. Unë thash me 18 dhe pse jo me 11? Ku vendi kam? Atëherë, pse me 18 dhe jo me 11? Qofse se kishe pritur si pyetje. Se kishe pritur si pyetje. Do të flasin dritë apo sa ditë? Jo. Pse 18-a? Se kisha me besim, ndjes. Në harkun kohër prej 6 apo pak më tepër muaj, kemi 4 ngjarje. Du të njësë pak të diku nga muaj... Jo, se aty do dajtë. Diku nga muaj, maj apo qeshor, kemi ngritjen e BKH-së, Gruaja Kombëtare e Hetimit, që ka bënë konstituimin e plot të organit të akuzës, pra një institucion i ri pas reformës në drejtësi. Momentin e dytë, kemi shpallin e aksionit opozitar të Partisë Demokratike, me komisionet parlamentare hetimore, si dhe vetingu në politikë. Kemi momentin e tretë, shpallin strategjisë se luftës kundër korrupsion dhe pandeshkushme. Kje dhe gjumin që shorë shtator. Sekretari shtetit. Lutë, dhe momenti fundit... Shlidhi ka BKH-ja me datën 11. Ja e qa aksion e shopositare e qëto të shtidhi. Pa kjo aksion dohen BKH-ja shlidhi me aksion e opozitës, se s'pa këtë të qartë? Lutë, unë në spytin e kisha shumë qartë bësë. Dhe kemi vizitën e të dërguarit për Ballkanin Perëndimor. Logu, se... Po, ja, tu do dalë. Atëherë, partnerë strategjik që deri tani e kanë cilësuar si retorik politike, nëse do bëjmë lidhjen e këtyre katër ngjarjeve, pra ngritjen i tham. Atyre. Kemi të bëjmë me një akord mes Partisë Demokratike, mes aksion opozitar dhe partnerë strategjik të rreth konkret. Për të përjashtuar Salion. Jo, po pra këtë po them edhe ne. Absolutisht. Shumë mirë. Se po ta vëmë në një kontekst. Shumë mirë. Po pra qeveri, grim BKH-n, përjashtojnë Salion edhe bashkë qeverisë me Ramën Janar, nuk me rregull emri i zotit Berisha. Po se për atë për kasin. Pra, qofse do kemi parasysh dhe rendin e ditës. Dakor, linja zyrtare e Partisë Demokratike është në pra, pra jemi në dietin akord me përjashtimin e Zotit Berisha. Pra nuk çen nga rregulli. Jo, pra, një sekond. Po absolutisht ne këtë po themi që gjithë aksioni i Zotit Bashkë ka qenë i koordinuar për të përshtatur Zotin Berisha. Dhe sapo na e konfirmuat, faleminderit. Faleminderit. Legjitim. Shumë qartë. Jemi shumë të qartë në vlerësimin tim sa i përket Nongradës së Berishës. Un kam një vlerësim, a mundem me 2-3 fjalë. Po, pyetja nuk mora përgjigjen më. Sa i përket Nongradës, absolutisht jam në të njëjtën linjë me zotin Berisha që duhet të nxjerrim provat, duhet të nxjerrim faktet. Nuk kanë dalë prova, nuk kanë dalë faktet, por faktin e vetë jo. Për faktin e vetëm sepse duke nxjerr provat trajtohet çështja juridikisht, penalisht dhe përgjegjësia është personale, pra e zotit Berisha. Duke mos nxjerr provat, çështja trajtohet politikisht dhe përgjegjësia është kolektive. Logu. Qofse SBA e mbylla, bën politikë me emrin e Berishës, absolutisht dhe Berisha ka drejtën e zotit bëj politikë me emrin e tij. Po qofse ti po merr një goditje politike nga SBA-ja, duhet të digjet në mënyrë kolektive. Logu, nesër është thatë, ju thatë që është një takim i demokratëve, pse nuk të shkoni ju si antar i këshillit kombëtar, i kuvendit kombëtar, është një takim i demokratëve, të çon sikas se votoni. Për arsye në vetëm sepse nuk i kam ndjek po është takim i demokratëve. Nuk i kam ndjek koltoret, po nuk mund të shkojnë në finalizimin e aksionit. A janë demokratë tani? Unë nuk e shoh si socialist. Po pse vini takim i demokratëve? Po se ka tashtim. Pse nesër do jesh në kuvend kombëtar dhe pse nuk do jesh me datën 18? Tashtim, ka dy gjëra. E para një çështje e Zotit Berisha me Shtetet e Bashkuara është një çështje që i takon Zotit Berisha dhe për këtë ka ndjekur një rrugë në gjykatën e Parisit për çështjen e Nongradës dhe çështja e Partisë Demokratike
është një çështje që demokratëve nuk u intereson fare fati personal i Zotit Berisha, por u intereson fati i Partisë Demokratike. Zoti Berisha ka shpallur kandidaturën për kryetar partisë së rish dhe për kryeministër nesër. Po shumë mirë ka, por çdo njeri ka drejt ta shpallë kandidaturën. Dhe Zoti Xhaferi ka drejt dhe Zoti Basha ka drejt ta shpallë kandidaturën. Ça do të pengojmë me 1 milion vota? Do të pengojmë njerëzit për të shpallë kandidaturën? Absolutisht jo. Po dhe me vetmin kryetar që e ka sjellur partin pushtet. Tani, gjatë këtyre, çka ka ndodhur gjatë këtyre 4 muajve nga 13 qershori që Zoti Basha është zgjedhur kryetari i PD-s. Përveç se ai ka futur PD-n në një gjendje kome, foltorja, është i vetmi aksion politik i Partisë Demokratike që ka ringjallur dhe një shpresat e demokratëve. Mbas zgjedhjeve të 25 prillit dhe më shumë mbas 13 qershorit, demokratëve u vinte të turp dhe ulnin kokën, thoshin jemi me Partinë Demokratike. Morali i tyre ishte në nivelet më të ulta që ka qenë ndonjëherë në këto 30 vite. Dhe foltore këtë lëgjëje bëri. Ndezi shpresën e demokratëve, ndezi shpresën e opozitës shqiptare, që në ky vënd vërtet meriton një opozit dinjitoze. Ky vënd meriton të rikthehet shpresa. Shikoni çfarë ndodh me delegatët e Partisë Demokratike. Dhe kuvendi nesër është merrimi i madh që mbi 1300 delegat pjesë e strukturës Partisë Demokratike kanë ikur gjatë këtyre 4 muajve nga Shqipëria për të migruar në vendet e Europës dhe të botës. Ja, në opozitë ku do punojnë? Kanë ikur nga sy të këmbët. Pse kanë ikur nga sy të këmbët? Sepse keq menaxhimi i Bashës dhe i opozitës shqiptare i la demokratët pa punë. Më thuaj pak të lutem. Ishin një tre antar të Iballës në Puk që e kishin firmosur këta, do marrë zgjidhje që kanë firmosur, jo, rezidentët që kanë firmosur për kuvent 18 dhjetor, ndërkohë kanë 3 vjet në azil. Do të thonë teknikisht nuk mund të vinë këthe sepse kanë dëmtuar azil. Hoxha, më thuaj nëse nesër kuvendi i thirrur nga delegatët, pra në festën e themelimit se mund t'ua bëj një pyetje të fundit në shkurt, në fund të emisionit. Nëse nesër kuvendi vendos shkarkimin e Bashës, si të shkojnë, do i merrni Chelsea, do i merrni Vulën, Zot Basha, se kush na ndalon neve para dhe pas kuvendit për të shkuar në selinë e Partisë Demokratike? Jo, për të marrë zyrën. Unë shkoj për ditën selinë e Partisë Demokratike. Ose do vija i zyrën e Partisë Demokratike është ndritur me Partisë Demokratike. Është kontribus në Partinë Demokratike. Po puna e Zot Basha, ata themi shumë e thjeshtë fare. Po është gjë shumë e thjeshtë. Nëse Zot Basha ka problemi me zyrën, si deputet i Partisë Demokratike, le ta mirëmbajat e zyrë, ta mbajat e zyrë partisë, se nuk ja marrim zyrën aty. Zyrën e kryetarit po ju pyet. Ne na duhet Partia Demokratike, jo zyra, nuk është çështje zyra, është dhe vula është kjo. Kjo është çështje politike e Partisë Demokratike, se këtu po shkatrohet partia dita ditës. Dhe ne diskutojmë brava, dyert, kyçet, më the thash aneks kontrata, kasaforta, po dhe kasaportën. Domethënë se Zoti Logu është antar i Këshillit Kombëtar, i ka patur dhe i ka firmat në zyrën e kryetarit të Këshillit Kombëtar. Çkoj tash ti, marr edhe kamerën e reportit dhe ti lexoj. Të lexoj delegatët e degës ku bën jetën politike. Nesër kuvendi, do shkosh me datën 18 në kuvendin e Nuk shkoj me datën 18 në Nuk e njihni kryetarin e Partisë Demokratike? Unë personalisht. Mbas nesër unë e njoh Zotin Basha, kryetar të Partisë Demokratike deri në momentin që e shkarkon kuvendi dhe vendimi i hyn në fuqi. Deri në atë moment ai është kryetari i Partisë Demokratike. Mbas atij momenti Zoti Basha është antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, është deputeti i Partisë Demokratike dhe kur shkojmë në parlament shkojmë me mend kok, mos votojmë më ligjet e Edi Ramës. Por me statut është thirrur një kuvend kombëtar i jashtëzakonshëm me 18. Tjetër që po më. Pse nuk shkoni? Qose s'do më kaluaj ke vota ulan ballës letrin, s'ka si lloj problemi. Datë 18 ka një mbledhje shoqate Basha Bardhi dhe mua më vjen shumë keq që Zoti Basha ka bërë presione, ka bërë presione edhe brenda grupit parlamentar. Ja, si shoqata Basha Bardhi ku kanë ka bërë presione brenda grupit parlamentar me dosje, mban deputet Partisë Demokratike i bën presione me dosje. Okej. Xhafera, jemi në konkluzionet e këtij diskutimi, kemi 11-18-ën, gjithë shqetësimi i demokratëve besoj është apo shkohet drejt një përçarje finale të ose logu tha kemi struktura paralele, se çfarë ta themi, po apo shkon drejt një përçarje sepse nesër keni fest në Partinë Demokratike ju për themelimin për 31 vjetorin e themelimit të PD-s. Unë gjithmonë mendoj që ekzistojnë hapësirat ku mund të vështrohet nga anët e përbashkëta dhe jo nga anët që na ndajnë. Nuk do jem në aktivitetin e nesërm që bën Zoti Berisha, sepse nuk e shikoj si zgjidhje. U bën disa foltore që bëhen që Zoti Basha njëherë i drejtohen si
ish kryetari, një herë si peng kryetari, pra është rëzuar në 17 foltore, se do rëzohet në 18-ën si pas konceptit të nesërm, prapë ngellet i ngjashëm me ato që ka ndodhur më parë, dhe nuk e shikoj se zgjidhje, sepse fritet që edhe foltoria 18-ës do kontriboj për reformimin e PD-s. Dhe problemi më i madh që na lind nga kjo ka të bëjë pikërisht me faktin që u rikonfirmua edhe një herë sot nga vizita e ndihmës sekretarit. Për çfarë reformim po flasim? Për një reformim të Partisë Demokratike për të qëndruar mbi parime dhe vlera jo perëndimore? Sepse në fund të fundit, jashtë dëshirës tonë personale, etiketimi e shpallë si jo kontribus për demokracinë. Aty përdoret një fjalë shumë e rëndë, minues i demokracisë. Pra, në këto konceptim, ky leadership, që aty u rikonfirmua dhe sot, shikohet me këtë këndvështrim, do na bëjë një reformim legjitim të Partisë Demokratike, kur situatën, dhe ajo është më e rëndësishme edhe këtu, dhe ta mbyllë është që po, për shqiptarët ka shpresë. Kjo shpresë duket në këtë emision që po organizoni ju, kjo shpresë duket në emisionet që kanë bërë të gjitha televizionet dhe ato që parsirohen në portale, ku Partia Demokratike dominon në 90% të zhvillimeve. 100% e ka tek. Dhe shpresa u duk akoma më shumë tek vizita e sekretarit. Po kjo ka ndodhur për shkak të vizitës së ndihmës sekretarit, vizita se nuk u fol. Jo, jo, kjo ka ndodhur edhe për shkak të vizita e ndihmës sekretarit, ishte shumë e qartë. Filloi në PD, kishte deklaratë në PD, dhe bëri një ftesë zyrtare për zotin Basha në Amerikë. Okay. Më i shqetësuar nga i gjithë ky aktivitet është zoti Rama. Nuk ishte ftesë, më dëgjova një mezi presë dhe takoi. Sigurisht pa shqetësim. Zoti Basha shkoi dhe bëri foto me presidentin e Shteteve të Bashkuara dhe na e çoi partinë 41 mandate. Kjo nuk është asnjë lloj treguesi, një deklaratë e një zyrtari Shteteve Bashkuara nëse linë e partisë. Ai është Partia Demokratike që drejton marrëdhëniet e shtetit. Po zoti Basha, Europa, po zoti Basha, një javë më parë në studion e Top Channel-it ka deklaruar Edi Rama i vodhi zgjedhjet me mbështetjen amerikane. Tash mos ta bëni hipokrizi tash. Amerika, Amerika çon lutin nga mjesi deri në darkë. Ni pyetje shumë shkurtër. Jo, vetëm shkurtër flokësh. Do festojë gazetarët. Ka një aktivitet me çoftë më parë. Për bërë fest. Sepse kemi këtë situatë, nuk mund të bëni PD-ja, unë mendoj që nesër është një ditë që duhet patjetër festuar, se është 8 dhjetori, kurse data 18, unë mendoj data 18, 11, data 11 zgjidh dy probleme. 11 apo 18? 18 zgjidh dy probleme për Partinë Demokratike. E para, si thua, mbas 18-s, PD-ja nuk do vuaj më nga problemet e dualizmit. Një problem ky që ka pasur jo pak ndikim në zhvillimet brenda Partisë Demokratike, dhe tjetra që mbas datës 18, partia vendoset fuqishëm në shina krejtësisht të qëndrushme në aleancë me Perëndimin. Do jeni te festa PD-s nesër? Absolutisht po. Do jem se është një moment, është datëlindja e Partisë Demokratike. Po për ta mbyllur, vetëm dy fjalë. Jo, jemi në 30 sekonda të fundit për secilin. Jo, i bëj thirrje çdo delegati, çdo demokrati, te çdo shumica, jo te çdo shumica apo paqice, të vinë në kuvendin e datës 18. Këtu nuk duhet ngrejmë barriera ne apo ata, jemi gjithë ne, jemi demokrat dhe jemi përballë regjimit të nesër do të pse nuk e thosh gjithë ke ke festa nesër apo ke fikse del festa jashtë kontrollit. Po prandaj do shkojnë kuvendin e Partisë Demokratike. Prandaj është po kish problem është kuvendi. Prandaj janë demokrat për te delegatëve besoj në këtë takim. Patjetër që po, sepse po të shikoni edhe gjatë foltoreve të zotit, po pra, edhe gjatë foltoreve të zotit Berisha, pjesëmarrësit nuk kanë qenë vetëm delegat, kanë qenë dhe demokrat Partisë Demokratike, dhe simpatizant Partisë. Pra nesër ka fest edhe por ka një gjë, nesër ka një gjë që duhet ta themi këtu. Transparenca e delegatëve e ndarë nga simpatizantët e Partisë Demokratike, do t'i japim një leksion transparence dhe Luli Bashës se jo, si bëhen zgjedhje. Transparenca është akuzuar se si bëhen se si bëhen zgjedhje në PD zyrtare. Po pra, dhe ju, zoti Xhaferi është i ftuar, zoti Logu është i ftuar në degët që kanë jetën aktive politike të vinë ke tavolina e komisionit të shikojnë çdo delegat dhe nëse del një delegat i vetëm një, dhe këtë e them me përgjegjësi të plot, që vjen aty dhe nuk është delegat i kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, unë i pari do bëj mea culpa dhe do kërkoj falje për gjithë televizion. Iku, Bled, do shkosh te festa e organizuar nga PD-ja nesër? Me thonë edhe jam punë. Jam punë se ka kuvend. Jeni punë.
vetë, po ne kemi shkuar në këto festat e partive politike. Po, unë jam drejtues një herë që do të merrem, kam shumë punë. Pra nuk e kot shkosh. Kam qenë në çdo festë të partisë demokratike, por realisht nëse bën darë do shkoj me të. Do jetë në redaksion. Mesa diun e kam me zi. Po pra, në 12 ka kuvend. Do jetë ai aty, po në 12 ka kuvend. Ka kuvend nuk ka. Mes punës dhe qevit unë bëj zgjat punën gjithmonë. Zgjat kuvendin. Okej, jo punën, jo kuvendin. Po pra, do ndjekur dhe për të përcjellur kuvendin. Unë kam punë, unë jam misionar. Nuk jam antar partie. Për përcjellim të kuvendit nga zyra televizionit. Faleminderit Bled Koka, Indrit Hoxha, Mesar Logu, sigurisht Zotit Xhaferaj për këtë komunikim të besoj konstruktiv, pavarësisht se sigurisht debatet pro dhe kundër janë të pranueshme edhe në këtë rast. Faleminderit Gridrojn dhe Besash Arra. Edhe një? Bota perceptoj Amerika konstruktive, në rregull janë. Ne do të shkojmë për të mbyllur këtë emision, do të shihemi të premten tjetër, do të jemi sërish të premten tjetër një ditë përpara kuvendit të 18 dhjetorit. Besoj do kemi debatën atë ditë, bashkë do të shihemi të premten tjetër. Mirupafshim.